let them flow all over me. Mirëmëngjes. Nisë në fakt ndryshe ky mëngjes, fatkeqësisht ne po kalojmë një moment shumë të vështirë, vendi po kalon një moment shumë të vështirë, numri i viktimave për fat keq vazhdon dhe të rritet, edhe me trishtim shumë të madh po e nisim në fakt këtë mëngjes, edhe po e nisim edhe atë që në fakt duhet ishte një fest, për neve nuk po rezulton e tillë. Emisioni sot do të jetë shumë ndryshe, do të përpiqemi që të jemi sa më pranë të gjithë publikut që do të informohet, edhe do të jemi në lidhje të vazhdueshme me të gjithë ata që janë ekspertë të fushës, edhe me të gjithë ata që ndodhen në fakt në terren për të dhënë ndihmën e tyre për këta njerëz të cilët janë në nevojë dhe kanë mbi të gjitha sot më shumë se kurrë nevojën që të bashkohemi të gjithë së bashku edhe të kontribuojmë të gjithë së bashku me aq sa të mundemi për këta njerëz që po kalojnë ditë shumë të vështira. Është vërtet moment shumë i vështirë, në fakt, për gjithë ne, për gjithë shqiptarët, kudo që ndodhen, po sigurisht në Durrës është situatë kritike, po vëmë re në fakt që edhe aktualisht moti nuk po është shumë favorizues. Po dëgjoj që po bie shi, kështu që jemi gjithë shumë të prekur në fakt, edhe shpresojmë shumë që këto 3 orë t'ju informojmë ju që na ndiqni nga ekrani me lajmet fundit, edhe do jemi në një formë survejimi kështu të situatës aktuale në vend. Jemi shumë të prekur dhe ne, dhe fjalët në janë të tepërta edhe s'dim ç'të themi. Kështu që si fillim vendosëm që të lexojmë shtypin e ditës edhe të shohim bashkë, ndoshta për të marrë vesh diçka më tepër, edhe situatës aktuale në vend. Do të nisim një herë me shtypin e ditës dhe me gazetën Koha Jon. Tragedia rrëzoi çdo gjë përveç se solidaritetit. Reagimet nga Kosova, ndihma në kohë rekord, mbledhja e fondeve, mbështetja me njerëz, mjet edhe ndihma njerëzore, është nga ato ngjarje që nuk mund të përshkruhet me fjalë. Si rallëherë, Prishtina, shqiptarët e Preshevës, Maqedonisë dhe Malit të Zi janë këto ditë në Tiranë, në Durrës, në Thuman, duke dhënë ndihmë dhe duke bërë akte që emocionojnë çdo shqiptar. Rëndohet bilanci i tragjedisë, 36 viktima dhe 657 të plagosur nga tërmeti në Durrës dhe në Thuman. Presidenti Meta me banorët e zonave të prekura nga tërmeti, prioriteti ynë është të shpëtojmë jetën e njerëzve. Dukuria, Agjencia Europiane e Tërmeti e ka ngritur Durrësin me 10 centimetra. Kryeministri Edi Rama brenda 2020-s të gjithë të prekurit do të bëhen me shtëpi. Nënkryetari i LSI-s Petrit Vasili, tragjedia kërkon veprime dhe jo fjalë të kryeministrit, sigurisht. Do të fliste edhe politika. Reagimet për tragedinë, gazetari i grek, sot jemi të gjithë shqiptarë, nuk ka kufi në dhimbje. Tërmeti, qytetarët raportojnë dëme në një pallat në Tiranë, policia largon banorët e gjeni në faqen 2. Ka qenë mos gaboj pallati në Shqipëri, po? Jo, tek pallati në rrugën e Kavajës ka pësuar një krisje të madhe dhe është rrethuar zona, me çfarë unë kam informacion, është rrethuar e gjithë zona nga policia sepse ka rrezik real. Në Shqipëri ishte një djalë që ishte hedhur nga, po. Mirë, shkojmë te gazeta shqiptare, e cila sot në krye artikull shkruan: Tërmeti thellohet bilanci, 660 të plagosur, 20 veta në rënoja, mira vet në çadra. Shqipëria lot dhe solidaritet, festa e pavarësisë në Zi, 36 të vdekur, emrat, qeveria publikon listën e pjesshme, viktimat nga 4 deri në 85 vjeç, shuhen 8 antar të familjes Cara, nënë e birë gjenden të përqafuar në Durrës, Kosova hap dyert për djetra familje të mbetura pa shtëpi, mesazh nga Papa, masat e plota, gjendje emergjence, qeveria jep 500.000 lekë të rinj për çdo të vdekur nga tërmeti. Reagimet e politikës, Meta të shpëtojmë çdo jetë. Rama s'kemi shkop magjik, duhet punë dhe solidaritet. Bamirësia, iniciativa e Elvis Naçit, do ndërtojmë të gjitha shtëpitë e prishura në Thuman. Sopranoja e njohur, Inva Mula, koncert humanitar në Durrës, të ardhurat shkojnë për familjet e prekura.
Do të kalojmë te Gazeta e Radhës te Gazeta Shekulli, reportazh nga vendi i tragjedisë me sy tek rënojat për familjarët e humbur. Rëndohet bilanci, arrin në 36 viktima, 657 të lënduar, kërkimet në 20 ndërtesa të shembura. Në Nebir nxjerrën të kapur dorë për dore nga gërmatat. Në Nebi do të përcillen me fustan të bardhë. Thuman, mua më nxorën poshtë rënojës është Xhuli, gruaja ime, është një nga deklaratat që ka dhënë një nga të plagosurit, rrëfimi i shtëpitë e pabanueshme, flem në makinë se na vjedhin. Inxhinieri fitim ballo, vila 3 katëshe me çimento të skaduar. Sigurisht. Lëkundje, tërmeti 5.3 ball i pret fjalën Thaçit në Thuman. Skandali në banesat tona nuk duhet të banohej prej 2 vitesh. Një koment nga Koço Kokdhima, një strategji kombëtare kundër tërmeteve. Dhe së fundmi vendimi që gjenin faqen 18, gjendja e emergjencës kompensim banorëve. Shkojmë tek Gazeta Tema, e cila sot në kryerartikull shkruan: Azi të përbashkët me 97-ën, çfarë merr përsipër shteti? Shpallet gjendje jashtëzakonshme, Rama u heq kauzën dashnorëve në thonjza të paepur. Rindërtimi pas tërmetit, Rama do kërkojë financime në samitin e NATO dhe premton se brenda 2020 përfundojnë banesat e reja. Bilanc tragjik i tërmetit në Durrës dhe Thuman, 30 viktima nga rënojat, 658 të lënduar, për lotet xhaxha, banesat do të ndërtohen. Sa të rrezikuar jemi tani nga tërmetet dhe skenarët shqiptar të tërmeteve, sismologu grek parashikon paksimin e tyre. Quravec mos u ankoni, thot për tërmetet, ju pata parë lajmëruar. Një tjetër lajm, tronditja pas tërmetit, flet psikologja, kujdes me fëmijët, mero baze, disa tërmete histerike përballë fatkeqësisë natyrore, më pas nga Benandoni t'i shpëtojnë panikut, stop spekulantëve. Enver Obelli shkruan një falënderim edhe për shpëtimtarët nga Republika e Serbisë dhe Republika Helena. Do të kalojmë te Gazeta Mapo tani. Zi kombëtare a ka jetë në ngërmada, numri i viktimave është në rritje. Prej më shumë se sa 36 orësh, grupet e emergjencave civile të asistuar nga policia, ushtria dhe ekipet e specializuara të ardhura nga Kosova, Greqia, Italia dhe Rumania, po gërmojnë mes rënojave në luftë kundër kohës. Kanë mundur të nxjerrin 45 të mbijetuar. Qeveria shpall 30 ditë gjendje të jashtëzakonshme në Tiranë dhe në Durrës. Solidariteti i madh njerëzor nga brenda dhe jashtë vendit është artikulli kryesor nga Gazetën Mapo. Durrësi mes viktimash, Thumana fshati i vogël me gjëmën e madhe. Tërmeti fatal në Thuman regjistrohet, viktima e 19, ende persona nën rënoja. Të mbjetuarit në Durrës dhe në Thuman në ankthin e pafundëm mbi 200 persona nën çadra. Përcjellja e fundit hapni dyert e mortit, emrat e viktimave në Durrës dhe në Thuman. Xhaxha, ky është komunikimi më i vështirë që mund t'i kërkohet një zyrtarit të shtetit e që do doja të mos ndodhte kurrë. Jetët e humbura lanë pas një boshllëk që askush nuk do t'i mbush dot. Shkojmë tek Dita, e cila në kryerartikull shkruan nga Adrian Thano, pse? Është një pse e madhe në fakt, pyetje e cila ja bëjmë gjithë ne gjatë gjithë ditëve. Mbi deklaratën e kryeministrit, buxheti s'ka lek, nuk kam shkopin magjik, thot. Faksimile, çfarë parashikon gjendja jashtëzakonshme? Historitë rënqese të familjeve të zhdukura, arrin në 32 numri të vdekurve, 68 të plagosur luftojnë me vdekje në spitale, duart janë pincat e tyre. Një reportazh nga zemra e katastrofës, heroinj të pamjete dhe një dokument mbi 1.1 milion dollar të zhdukura. Parashikimet e sismologëve shqiptar dhe italian, a do të ketë lëkundje të tjera në ditët në vijim dhe me çfarë intensiteti? Më pas, një pyetje në fakt që është shtruar një intervistë, sa ballë mund të durojë Tirana, ka folur inxhinieri gjeolog Sokol Marku, si po ndikojnë në godinat ekzistuese pas goditjeve të njëpasnjëshme, pas sa vitesh përsëri mund të ketë një tërmet të tillë, të gjitha këto mund të gjeni tek Dita. Kalojmë tek Gazeta e Radhës, është Gazeta Liberale, për shpirtje në vend të festave, fatkeqësia natyrore kthen 2 ditët e festave kombëtare në ditë solidariteti, ndërsa kryeministri shpalli dje gjendjen e jashtëzakonshme në Tiranë dhe në Durrës. Bilanci të vdekurve dhe i të plagosurve rritet, por shpresa për të gjetur të mbijetuar në rënoja ende vazhdon, me ekipet e kërkim shpëtimit nga e gjithë Europa që gërmojnë për jetë. Gjendje e jashtëzakonshme, dëmshpërblim pas tërmetit. 30 ditë gjendje e jashtëzakonshme në qarqet Tiranë dhe në Durrës, çfarë parashikon kushtetuta dhe ligji për mbrojtjen civile. Shkojmë tek Telegraf, e cila në kryerartikull shkruan ky 28 nëntor nuk është të gjithë të tjerët. Mesazh nga Frank Shkreli, ish drejtor i Voice of America për Euroazin.
Ky 28 nëntor thotë që shënon ditën e madhe të flamurit, fatkeqësisht nuk është ditë gëzimi, por ama nuk duhet të jetë as ditë dëshpërimi, por duhet që patjetër të jetë një ditë reflektimi. Nga të parët e këtij kombi sot, ky tërmet ka shkundur themelet e shumë ndërtesave, duke shkaktuar 10 viktima, qindra të plagosur dhe ka lënë pas tre qindra familje shqiptare. Këto janë ditë vështira për gjithë shqiptarët kudo gjendemi, por veçanërisht për viktimat e këtij tërmeti dhe familjet e tyre në Durrës, Tiranë, Thuman dhe në zonat e tjera. Burrat dhe patriotët e vërtet të kombit dallohen në ditë të mira, por edhe në ditë të vështira. Ata as nuk dëshpërohen dhe as nuk dorëzohen, por reflektojnë. Ati i shenjtë lutet për shpirtat e shqiptarëve që vdiqën, Zoti e bekoftë të popull që unë e dua shumë, thot Papa Francesku. Tragedia e tërmetit të 26 nëntorit, bilanci i fatkeqësisë, 35 viktima, 24 të zhdukur, 6 familje u shuan, mbi 500 tërmete tronditën vendin, me shpresën që do të ketë të tjera. Gjendja e fatkeqësisë natyrore, qeveria vendos shpalljen e fatkeqësisë natyrore, por ekonomia e brendshme është e zhytur në borxhe. Tohet të tjera tek Telegraf. Do të kalojmë te Gazeta e Radhës, është standard, rëndohet tragjedia, shtohet numri i viktimave, dhimbje, lot dhe solidariteti pa mas. Beteja në Rënoja nuk ndalet. E gjeni në faqen 3. Tërmeti që tronditi Shqipërinë, presidenti Meta, prioriteti ynë të gjejmë të gjithë njerëzit që ndodhen në Rënoja. Analizë ftohtë tërmetet, sa rrezikojmë dhe çfarë duhet të bëj dhe nuk e bën qeveria. Çfarë parashikon shpallja e emergjencës në faqen 6. Opinion tërmeti, një qysqi, një karkales, njerëz që heqin në Rënoja me duar dhe propaganda, një artikull nga Enkel Demi. Do të kalojmë tek një tjetër artikull që flet për Lulzim Bashën, gjendje jashtëzakonshme të mos mbetet në letër 5 detyrat kryesore. Monika Kryemadhi deklaron tërmeti na ka vrarë të gjithëve, dashuria dhe solidariteti janë forca jonë në faqen 5. Me mbi 60.000 euro, një kompani mbështetje financiare për familjet e viktimave të prekura nga tërmeti. Kalojmë tek mesazhet për Shqipërinë në faqen 4. Papa Francesku, jemi pranë viktimave dhe familjeve të tyre. Zoti e bekoftë popullin shqiptar. Doktorët amerikanë të shkencave, burimi i tërmetit që goditi Shqipërinë si pasojë e ngjeshjes tektonike të kores së tokës që shtrihet nga jugu i Kroacisë deri në Greqi. Këto ishin artikujt kryesore standard. Shkojmë tek Rinia Demokratike, e cila në krye artikull shkruan bilanci tragjik, 31 të vdekur mbi 19 ende në Rënoja. Basha, ende njerëz në Rënoja, të kalojmë këtë situatë tragjike me solidaritet. Dhe në fakt, më por shkruhet qeveria të bëjë transparencë për ndihmat dhe jo show. Po sigurisht se do politizohet patjetër dhe situata gjithmonë. Kalojmë te gazeta e fundit, te gazeta Integrimi, tërmeti na ka vrarë të gjithëve, Monika Kryemadhi deklaron solidariteti dhe dashuria janë forca jonë. Lut Zotin t'i jap forcë dhe arsye qeverisë që të kuptojë se shërbimi ndaj të gjithë njerëzve të prekur nga pasojat e tërmetit është më i rëndësishëm se fjalimet dhe shfaqjet mediatike. Koment nëse do të kishim një shtet normal, një koment nga Dritan Kaba. Gjendje jashtëzakonshme Petrit Vasili, kryeministër, tërmeti kërkon veprime dhe jo fjalime. Një propozim për qeverinë, Luan Rama përfshinin në VKM për shpalljen e gjendjes së fatkeqësisë natyrore edhe qarkun e Leshës. Ishte kjo e përditshmja politike, Integrimi, një gazetë e Lëvizjes Socialiste për Integrim, sigurisht duke na përmbyllur edhe këtë pjesë të parë të emisionit me shtypin e ditës. Për të parë së bashku gjendjen aktuale, Fiorella më dëgjon? Fiorella, mirëmëngjes nga programi Ditë. Mirëmëngjes. Ku ndodhesh aktualisht? Mirëmëngjes, ne ndodhemi në Thuman, në këtë moment ndodhemi në Thuman, siç do ju ndihmojmë dhe me pamjet, është një nga pallatet, janë 2 pallate të cilët janë dëmtuar dhe kanë nxjerr viktima, si do të gjallë nga këto Rënoja. Për momentin ka përfunduar i gjithë procesi kërkim shpëtimit, pasi gjatë ditës së djeshme deri në orët e para të mëngjesit sot rreth orës 4 janë nxjerr te ky pallati sipas grupit të kërkim shpëtimit janë nxjerr të gjitha viktimat. Të fundit kanë dalë Almir dhe Stella Cara, 2 të fijuar nga familja Cara që priteshin të martoshin këtë verë. Gjithashtu ka dalë dhe një vajzë me mbiemrin Kabili, nuk kërkoj ndjes për emrin pasi është pamundur tani që të kemi emrin, po me mbiemrin Kabili, e cila e ka ndjerë tërmetin, i ka kërkuar prindërve që i ka ngritur prindrit nga gjumi për të dalë jashtë, prindrit kanë dalë ndërsa vajza ka mbetur poshtë Rënojave në korridor, korridori është shembur dhe ajo ka ngelur poshtë Rënojave. Gjithashtu gjatë mbrëmjes së djeshme është nxjerrë dhe një fëmijë i vogël i cili i ka shpëtuar të jëmës nga dora, pavarësisht se ajo ëma e ka nxjerrë jashtë, ka shkuar për të marrë djalin tjetër brenda dhe djali i vogël i ka hyrë sërish brenda për t'i humbur nënës nga sy dhe në këtë moment
moment ai prej 2 ditësh ai kërkonte dhe është gjetur mbrëm i vdekur nën Rënoja. Dua t'ju bëj me dije që një ndër familjet më të prekura këtu në Thuman është familja Cara, 9 persona nga 2 vëllezër, nga 2 familje, cila jetonte njëri në kat të 5 dhe tjetri në kat të parë, 7 nga 9 anëtarët kanë dalë të vdekur, ndërsa vetëm 2 persona janë të gjallë, Albert Cara dhe Lindita Cara, të cilët kanë mundur të shpëtonin plagëve të marra nga tërmeti i mëngjesit të 26 të nëntorit. Në këtë moment nuk ka asnjë në kërkim shpëtimi pasi sipas grupeve të ekip shpëtimit, kërkim shpëtimit ka mbaruar gjithçka dhe nuk ka më persona në Rënoja, pavarësisht se forcat e policisë kërkojnë ndihmën e mediave për të pyetur dhe banorët nëse aty ka pasur në këto banesa ka pasur dhe njerëz që ndoshta kanë qenë të ftuar, nuk ka ende një kërkim nga të afërmit, mund të kenë qenë brenda, por për momentin nuk ka asnjë banor sipas tyre brenda në këtë Rënojë. Gjithashtu, nga ana tjetër është kampi i ngritur për të gjithë banorët që kanë ngelur pa banesa, që janë të dëmtuara nga tërmetit, janë të shumë të banorët të cilët ndihmohen nga ndihma që të ardhura nga gjithë rajoni. Pak më herët ne pam 6 taksi kishin ardhur nga Prishtina për të sjellë ndihma, për të sjellë veshmbathje, ushqime dhe pastaj për të marrë rreth 20 persona për t'i dërguar në Prishtinë për t'i akomoduar. Ato kishin vështirësi në fillim për shkak se ende nuk kanë ardhur grupet sociale për të marrë dhe se duhet të akordohen me ta që të vendosin se cilët janë ato familje që duhet të largohen. Ndërkohë një tjetër problem që po vërej që në mëngjes ne arritëm të merrnim një intervistë me një zonë, pavarësisht dëmtimit të madh që kanë banesat tyre, ato kanë arritur të futen brenda për të marrë veshmbathje, pasi sipas njërës nga zonja që intervistova, tha që unë dua t'i çoj 3 fëmijët e mi, dua t'i çoj drejt të afërmit të mi. Unë kam një zotëri këtu. Kam arritur të brenda të marrë këto se kam dokumentat dhe të gjithë patjetër. E të ardhur pak a shumë, po më shumë dokumentat. E gruaja juaj më tha që kam 3 fëmijë dhe dua t'i çoj tek të afërmit. Po. Është dëmtuar banesa juaj? Mrena jo shumë, mrena. Ja, kjo ka të parë këtu, kam fjetë me aty më cep. Jo, po. Tanati është gjithë i dëmtuar. I dëmtuar, po kam arritur që ty të marrë më kërësorët, që më dushin. Tjerët nuk po pesë Do lëvizni nga Thumana ju apo? Nuk i dihet. Unë goca kam i gocën mitari, ka në shpresë që do të marrë atje, vetëm filmo, thot, apartamentin që ka dëmtuar, e t'i bëj letrat italiane. Ku e ka kaluar natë zotëria? Kjo është situata. Natën e ka kaluar në kamp, besoj keni kaluar në çadra. Kamp. Po e dini se sa është e rrezikshme të futeni brenda? E di, po çfarë të bëjmë? Jeni pajisur me veshmbathje, me batanijet? Batanie, veshmbathje me 2 shek jo. 2 shek, nga 5 persona që jam, 2-3 tjerë flenë për tokë, edhe më shtrojmë kartona edhe batanie. I kam thënë këtyre të tjerë, se ka buë. Janë të vjetë gjithandej, me makina. Fiorella, ti e ke parë... Janë në Stomanës. Çfarë po bëjnë? Ti e ke parë... Jo, ne nuk na lejon të hyjmë brenda në kamp, nuk lejon forcat e rindit të hyjmë brenda në kamp, për shkak nuk di arsyen, pavarësisht ne kemi bëjmë detyrën tonë dhe për raportojmë korrekt në këtë situatë prej 3 ditësh këtu në Thuman dhe në Durrës, në zonat të prekura nga tërmeti, por për momentin ne nuk mund të hyjmë dot në kamp për të parë më nga afër situatën. Fiorella, ndihmat kur vinë ata që i sjellin, ku i lënë? Ka një vend specifik që shkon edhe ja japin njerëzve apo i lënë diku? Se është bërë një shumë e madhe lidhje me ndihmat, po merret vesh tani ku po shkojnë ndihmat. Është e vërtetë që ka pasur një organizim për ndihmat. Unë pak më herët ishte një makinë që kishte sjellë ushqim dhe banorët kishin shkuar aty edhe duke u zënë njëri tjetrin jo të marrin, pasi është një situatë emergjente. Ndërsa ndihmat që po vinin nga Kosova, forcat e policisë të pranishëm për momentin janë vetëm forcat e policisë, ushtria, i kanë thënë që duhet të shkonin në Fushkrujt, i dorëzonin atje dhe më pas ato do të vinë që t'i shpërndajnë. E kuptoj. Si është koha aktualisht aty, se këtu duket sikur po fillon shi, po bie shi aty? Edhe këtu është kohë e vranët, për momentin nuk po bie, por besoj që nga momenti me moment do filloj dhe këtu shqidhë do jetë një situatë më e vështirë, pasi kujtojmë që çadrat janë thjesht për të futur kokën brenda, por nuk janë të mbrojtura nga shiu, nga era dhe nuk e di se çfarë mund të ndodhë.
Ndryshe nga Durrësi që disa janë akomoduar dhe në për hotele, këtu në Thuman vijojnë të qëndrojnë ende në përqadra bashkë me fëmijët, ashtu siç ishte zotëria që tha fëmijët e mi do të çojë tek të afër, ndoshta mund të shkojë te goca, pasi është situata nga për shkak të motit po bëhet edhe më pa përballueshme. Dua t'ju kujtoj që përveç dëmeve materiale ka edhe dëme psikologjike, pasi fëmijët edhe sidomos njerëzit po ti pyesësh thonë një moment që ti mund të lëvizësh thonë ato po dridhet toka, nga që kanë mbetur me post trauma. Kemi parë dhe psikologë që janë marrë dhe më fëmijët, ju kanë ardhur në ndihmë fëmijëve për të ndihmuar me këtë situatë, por se sa mund të realizohet, kjo është shumë e vështirë, pasi edhe për neve që vetëm kemi raportuar, situata është e vështirë, jo për ato që s'kan as banesa ku të fusin kokën, kanë humbur të afërmit të tyre, nuk di se çfarë do bëhet me ata të mbijetuar që kanë shpëtuar të gjallë nga tërmeti i 26 nëntorit. Gjithçka është një situatë kritike, shpresojmë dhe lutemi që gjithçka të shkojë mirë për këta që kanë mbijetuar dhe për të gjithë të banorë që për shkak të dëmtimit të tyre të banesave të gjejnë një mënyrë për të jetuar, ndoshta edhe duke shkuar në Kosovë, siç Kosova ka hapur dhe unë pak më parë kisha mundësi të komunikoja me disa nga Kosova vullnetarë që kanë ardhur këtu dhe deklaruan që ne duam të marrim njerëz, po nuk dimë me ko të flasim. Kjo është problemi që është po shfaqet tani pas tërmetit. Është gjendje alarmante sigurisht. Kosova ka bërë një punë jashtëzakonshme, i falenderojmë jashtëzakonisht shumë nga zemra të gjithë vëllezërit dhe motrat kosovarë që kanë hapur dyert e shtëpive të tyre në fakt për të strehuar ata që kanë nevojë dhe janë në nevojë aktualisht. Fiorella, faleminderit shumë, ndoshta do kemi më pas një lidhje tjetër. Falenderojmë dhe shpresojmë që ti jesh mirë aty ku je. Lëm pas dhe në fakt faleminderit juve. Faleminderit. Kemi një lidhje direkt, po më thon me Skype me Recep Koçin, sismiolog. Kemi lidhje në telefon. Atëherë, nuk e di, na dëgjon zotëria? Po, ne ju dëgjojmë. Mirëmëngjes. Mirëmëngjes. Situata është kaotike, do thoja, njerëzit janë në panik, nuk dihet situata, më saktësisht nuk dihet se si do të shkojë gjendja. Thuhet lart e poshtë që tërmeti nuk parashikohet dhe kjo është diçka që Shqipëria u mësua edhe përpara 2 muajsh. Nuk di, ju si e shihni gjendjen edhe çfarë mund t'i themi njerëzve në këtë moment, gjithatë që na dëgjojnë? Unë e kuptoj situatën që njerëzit janë të tremur dhe stresuar, por fakti është që kjo natë kaloi relativisht e qetë me disa ngjarje, por jo të një shkallë që të kenë impakt shumë të madh si ndjeshmërinë e komunitetit, por edhe të strukturave. Kështu që nuk më duket që të jetë aq agravosh sa ju po trektoni për të natë që kemi kaluar. Sigurisht, faktet treguan që nata që lan pas nuk pati, të paktën në Tiranë, lëkundje të mëdha, sigurisht në Durrës janë ndjerë më tepër. Shqiptarët janë gjithë me këto aplikacione në telefon që shohin gjithkohës në kohë reale kur bien tërmetet edhe sa ball janë, jemi bërë ekspert tërmetesh aktualisht. Ka patur mbrëm lëkundje të tjera apo jo? Po, ka patur. 2, në orën 11:30 pak a shumë dhe në orën 12. A kanë fund këto lëkundje, se duket sigurisht një gjendje e vazhdueshme tërmetesh që vinë njëri mbas tjetrit dhe mendojmë që nuk do të ketë më të forta sepse është komentuar që janë goditjet e post-goditjet, po themi pas tërmetit të madhe, në fakt po rezultojnë në tërmetet të tjera po prap shumë të fuqishme. Ky i mbrëmshmi mos gaboj ka qenë 4.4 ball, diçka e tillë, edhe a duhet shqetësohemi? Një ngjarje që rrisu në orën 12:30 në orën tonë, magnitudo 4.4 jo ball. Dhe pasur pasaj nga një mas një minutë me 4.2 dhe të gjitha ngjarjet që kanë rrjedhur gjatë natës janë në magnitudo 9.3.8. 9.3.8. 9.3.8, kështu që nuk është një situatë që vjen agravohet, për mendimin tonë vjen edhe i qetësohet. Zoti Koçi, është diçka në fakt që sigurisht gjithë njerëzit duan ta dinë. Me aq pak informacion sa populli edhe njerëzit e thjesht kanë lidhje me tërmetet, thuhet që është goditja ajo maksimale apo e quajmë, ajo fatalja, dhe pas kësaj goditje ndodh që sigurisht do të ketë tërmete, është diçka që tashmë dihet, por presupozohet që të jenë me magnitudë më të ulët, edhe të jenë më pak të ndjeshme se e para, dhe siç thashë pak më parë, ai sa populli di dhe njerëzit e thjesht dinë, supozohet që pllakat e tokës janë duke rregulluar. Ajo që shihet nëpër aplikacione online dhe nga gjithë lajmet në media
ka një çrregullim të numrit, domethënë njerë duket sikur nga 6.3 që ra i madhi, pastaj u bë 4.3.2 e më pas ishte një 5 dje pas dite, 5.3 ose 6 diçka e tillë. Gjatë natës ka qenë ky 4.ca, kështu që ju si shihni këtë lloj diferencash po themi, duket sikur nuk ka stabilitet akoma. Po, është normale që të gjitha pas godit nuk do të jenë uniforme. Herë mas here çrregullohet rregulli dhe ka impulse të tilla, siç kishte dije me magnitudën 5.3, siç ka pasur në orën 12, pastaj me orën tonë 4.4, pastaj ka vazhduar në 3.8. Kështu që këto cikle ose këto impulse që merr aktiviteti sismik që rritet bie janë normale për një ngjarje sismike si ngjarja kryesore e cila u regjistrua para dy ditësh në orët e mëngjesit. Kështu që është normale dhe njerëzit nuk duhet të alarmohen, nuk duhet të preokupohen për këtë situatë që neve po kalojmë, që do të ketë atë rrjedhshmërinë normale të çdo tërmeti që ka shkaktuar dëme siç është tërmeti që ne kemi regjistruar. Dhe kështu që kjo situatë do të jetë edhe disa ditë, por gjithmonë aktiviteti sismik do të jetë në rëndje. Çështja është sa shanse ka që mund të ndodhi sërish një goditje aq e fuqishme ose edhe më e fuqishme. Kjo është frika më e madhe e njerëzve që nuk flen dot në shtëpi, që po kalojnë netët nëpër makina. Po. Do t'i Koçi, jeni aty? Alo? E kemi në Po, linjë zotin? na dëgjoni? Alo? Na dëgjoni? Po, tani po. Okej. Pyetja ishte sa shanse ka që të ketë një goditje më të fortë se sa ajo e madhja apo edhe më të madhe. Njerëzit, ky është shqetësimi i madh i njerëzve që kanë tani. Kjo është arsyeja pse po flen jashtë, po them. Kjo është pak e vështirë, por ne mendojmë që nuk do të ketë goditje më të fortë se sa goditje kryesore. Nuk do të ketë. Nuk do të ketë goditje më të vogla, pavarësisht se nuk do të jetë në uniforme, por do të jetë gjithmonë më të vogla se sa goditje kryesore. Sa është probabiliteti që këto goditje, sa është probabiliteti që këto goditjet më të vogla të mund të shkatrojnë ndërtesa që ndoshta nga goditja e madhe kryesore mund të jenë, ku diun, dëmtuar? Kjo nuk mund të përcaktohet dhe thuhet në saktë, kjo varet se sa e dëmtuar është ajo strukturë që mund të preket ose mund të shkatërrohet krejtësisht nga pasgoditjet. Pra varet nga ndërtimi. Në që nga e para, se nga orët e para, mas të regjistruar tërmeti kryesore dhe deri në këtë momente nuk kemi pasur më pasgoditje që të kenë shkaktuar shkatrime totale të godinave të dëmtuara. Kështu që pra ju po thoni praktikisht që asgjë nuk është jashtë normales. Pasgoditjeve do të jetë e tillë që nuk do të sjellë pasoja për strukturat. Pra asgjë nuk është jashtë normales, po? Për strukturave që kanë shkallë të lartë të dëmtimi. Pra, okay, ju po thoni që çdo gjë është brenda normales, asgjë nuk është jashtëzakonshme aktualisht, po? Po. Okej. Megjithatë është hera e parë që ne po përjetojmë një tërmet të tillë për masave, zoti Koçi, ku duket sikur tërmet mbas tërmeti nuk kanë fund edhe duket sikur ky makthi që po na merr frymën nuk po mbaron asnjëherë. Besoj hera e parë në histori që ndodh e tillë që tërmetet të fuqishme të pasojnë njëri mbas tjetrit, apo? Natyrisht shqetësimi juaj është i drejtë, por nuk është hera e parë. Nuk e varet nga mosha e njeriu. Fatmirësisht ne jemi prekur në këto kohë e fundit rreth 40 vjet, që nuk kemi prekur të në tillë, por vendi jon ka përjetuar situatë të tillë. Kështu që Jo për nga fuqia e tërmetit më tepër se sa për nga vazhdimësia e tij në goditje të fuqishme. Njerëzit me moshë relativisht të madhe kanë përjetuar dhe ngjarje më të mëdha se sa kjo. Okej, zoti Koçi, për tërmetin e 15 prillit 1979, cili ka qenë më i fuqishëm se sa tërmeti për cilin ne po flasim. në 15 prill, po? 15 prill 1979, po. Mirë, në fakt një pyetje tjetër që njerëzit kanë, edhe ne sigurisht kemi. Shiu, sa ndihmon shiu në tërmet? Domethënë, thonë që jo po zbutet toka, këto janë gjëra. Ka ndikim? Shiu ka vështirësi vetëm për ata banorë që kanë humbur ato shtëpitë e tyre. I krijon vështirësi në ambientet ku ata janë akomoduar, po për sa i përket hecurisë tërmet nuk ka asnjë lloj roli. Ska të lloj ndikimi apo mos ndikimi? Okej.
Mirë, zoti Koçi, falenderoj shumë që na dhatë edhe ju, na qetësuat më saktë se... Nuk e di nëse kemi akoma në lidhje, po sa lëkundje tërmeti janë regjistruar deri më tani? Nëse kemi këtë informacion. Numri tyre ka kaluar pak 800, por nuk është thënë që ato janë të gjitha të ndjeshme. Ka edhe tërmet me magnitud 1.5 deri në 2, në 1.5, të cilat vetëm të projektojnë në instrumentale, asnjë lloj ndihimi në komunitet dhe në struktura, nuk kanë asnjë lloj ndjeshmërie. Pra dhe njerë numri ishte 500, se nuk e kuptova? Afër 500. Mbi 800. Mbi 800. Mbi 800 lëkundje. Okej. Kështu që kjo është një dhënë që tregon që ajo zonë po arrin të shtirojë të gjithë energjinë e akumuluar. Informacionet që ndërtojnë korën e tokës. Gjithë pasgoditët këtë lloj të bëjnë, që shtirojnë tensionet që kanë mbetur mbas ngjarjes kryesore, dhe shtirohen në mënyrë graduale, herë me intensitet më të lartë, herë me intensitet më të urës. Zoti Koçi, një tjetër pyetje në fakt që më vjen instinktivisht, thash, pyetjet që unë ju bëj janë pyetje që jam i sigurt gjithë njerëzit duan të dinë përgjigjet. Një shqetësim shumë i madh e shqiptarëve në këtë moment është fakti që përpara 2 muajsh në shtator ndodhi një tërmet. Ishte relativisht i madh, u panikosëm të gjithë, madje disa dolën dhe praktikisën banesat, dhe në një kohë kaq të shkurtër ndodhi sërish. Dhe për ata që nuk janë të informuar lidhje me sismologjin, është normal dhe mund të përsëritet prap kjo gjë? Domethënë Kjo historie e kësaj zone tregoi që ka ishte një shtatore deri në momentin e fatit ka treguar dhe me gjenerimin e ngjarjes kryesore, po dhe me pasgoditjet që ka pasur ai tërmet, se ai tërmet nuk ka qenë në periudhë të qetë mas ai u gjenerua. Kështu që zona ka qenë aktive që nga një shtator deri në momentin e fatit dhe vazhdon të jetë aktive. Dhe e shtrirë më në veri tani, këse përpara e kishim nga Keperodonit dhe deri në avërsi të Durrësit, ose tani zona e aktivizuar ka shkuar shumë më lartë se sa Keperodonit. Shfutur në gjirin e Lezhës dhe po shkon deri të Burrës, me pasgoditjet që janë shpërndarë. E kuptojmë. Pra, praktikisht ju po thoni që gjendja nuk është alarmante dhe këto të gjitha lëkundjet që kanë ndodhur që janë mbi 800 janë normale për situatën. Në mënyrë që edhe njerëzit na shohin të qetësohen edhe të mos panikosen. Po. Dakor. Mirë. Faleminderit shumë zoti Recep Koçi dhe urojmë që edhe ju të jeni mirë. Ky është një program ndryshe ku sot me zemër të thyer në fakt dalim në transmetim dhe përpiqemi të jemi sa më në koherencë të lajmit edhe t'ju informojmë me të rejat më të fundit. Rreth orës 7:30 paka shumë është zbuluar që është rritur bilanci i viktimave të tërmetit që goditi ditën e martë të vendin tonë dhe ka shkuar në 37 numri i viktimave. Pas 3 trupave që janë nxjerrë nga rënojat e Thumanës në orën 4 të mëngjesit. Kjo është një deklarat nga Ministria e Mbrojtjes, ndërkohë që vazhdohet me operacionet e kërkim shpëtimit nga të gjithë forcat nga vendet të ndryshme në fakt të Europës, jo vetëm nga forcat shqiptare, dhe nuk është ndërprerë kështu kërkimi për sa i përket shpëtimit të jetëve. Ndërkohë që imagjino dje në orën 11 të darkës, ka qenë 31, tani më është 37 për kaq orë sa kanë kaluar, është rritur ndjeshëm numri i viktimave dhe shpresojmë që të marrë fund me kaq edhe të mos kemi viktima të tjera dhe me të gjithat mos kemi tërmete të tjera, sepse vendi tani kanë përshtypjen është goxha delikate dhe mund të kemi pasoja. Dash zoti jo, po nuk. Dash zoti jo, në fakt ne pas pak do përpiqemi shumë të kemi një lidhje direkte me një inxhinier. Sharben Meçi në fakt që është i njohur si inxhinier dhe sigurisht mund të na japi një ide më tepër rreth asaj që duhet të dimë jo vetëm ne si popull, po të gjithë ata që ndërtojnë keq. Është i çuditshëm fakti që si mundet në një zonë, po themi në një zonë të caktuar për të mos marrë shembull sepse situata është te delikate, nëse janë 2 pallate ngjitur si rën ka njëri dhe tjetri zbie, domethënë nëse goditja ka qenë kaq e fortë. Absolutisht është rasti ku këta inxhinierë ndërtimi janë treguar të pa absolutisht jo profesional, duke mos i ndërtuar këto pallate ashtu siç duhet, edhe duke marrë jetë njerëzish. Është tragjike që njerëzit sot nuk janë më me ne për arsye që dikush është treguar i pa ndërgjegjshëm në atë që ka bërë dhe jo profesionist,
Edhe është një tragjedi që absolutisht për shumë njerëz mund t'ishte evituar dhe sot mund t'ishin me neve. Situata është e rëndë, ndërkohë që Kryeministri Rama ka mbledhur qeverinë orët e para të mëngjesit, duke bërë një thirrje që t'intensifikohet puna për inventarizimin e banesave të prekura. Këtë të inte, ndërkohë që ka bërë thirrje për qetësi për ta tejkaluar situatën që është vendi, Kryeministri Edi Rama ka thënë që po punohet orë pas ore, po punohet ditë edhe natë për të shpëtuar dhe për të garantuar çdo nevojë të atyre familjeve të cilat janë të prekura nga tërmeti dhe situata në fakt vijon tjetër rënd, por vazhdojnë të bëhen identifikimet në teren për banesat e shkatruara, për shtëpitë e humbura dhe për familje të cilat vazhdimisht kanë nevojë. Në fakt, një tjetër, po themi, problem, s'po kuptohet çfarë po ndodh dje në mbrëmje, disa po themi personazhet e njohur kanë qenë pjesë e të gjithë atyre njerëzve në fakt që kanë qenë shumë dhe mua vjen shumë mirë për këtë, që kanë shkuar për t'i dhënë ndihmë atyre që janë prekur edhe për fat keq banesat e tyre nuk ekzistojnë më. Por duke se u shkruar kaos në Durrës në Mosgaboj, kanë parë dje në Instagramin e Niko Komanit edhe Sara Kolami, kanë qenë të dy, kanë shkuar për t'i dhënë ndihmë njerëzve dhe disa se kanë lënë të hyjnë brenda, kanë thënë që nuk na duhen më ndihmë, kemi boll, kemi më shumë se që na duhen. Pastaj një tjetër po dilte histori legjendë urbane, Rozalati po thoshte nga ana tjetër që duket sikur dikush po vjedh ndihmat, domethënë është bërë një kaos i vërtet, duhet realisht që njerëz të posaçëm të merren me kanë përshtypjen në një lloj liste ose në një lloj me shënime, në mënyrë që edhe ndihmat që vijnë nga të gjithë ata që kanë dashamirësinë e madhe për të ndihmuar, të shkojnë në vendin e duhur edhe të mos abuzohet apo të vidhet, që mund të jetë gjë e fundit, domethënë që dua të mendoj, s'dua ta mendoj në këtë lloj forme se realisht s'duhet të mendojmë më që ka njerëz kaq të këqij, se duhet sidomos në momente si ky të bëhemi sa më afër një tjetrit dhe të japim sa më shumë dashuri. Shumë e vërtet jemi sot, për këtë duhet jemi të sinqertë, si ndoshta rrallë herë më parë, të gjithë shqiptarët janë solidarizuar, kanë dhënë kontributin e tyre, kanë dhënë ndihmën e tyre, i kemi parë të gjithë të bashkuar, dhe ndoshta mbas situatave të vështira që kalon vendi hera herës, edhe për shkak të politikave që na dëmtojnë të gjithë shqiptarëve, duket sikur morëm një goditje për thënë që bashkoni një çik të gjithë së bashku edhe bëni më të mirën, edhe jepni pak më shumë dashuri dhe zgjateni dorën jo për të marrë, po për të dhënë më shumë ndaj këtyre njerëzve që kanë sot nevojë për ne. Dhe jemi shumë të lumtur që kemi parë shumë shqiptar, ashtu sikur se Kelvi tha, nga Kosova, nga Maqedonia, nga shumë më gjerë se sa kaq, që janë sensibilizuar me të gjithë shqiptarët e tjerë që kanë nevojë. Dhe ma besoni ka nevojë konkrete, janë sjell ushqime, po ndërkohë vazhdojnë të jenë nevoja të mëdha për sa i përket batanijeve, sepse fatkeqësisht ky tërmet ka ndodhur në momente acari ku temperaturat janë të ulta, është 28 nëntore dhe mund ta imagjinoni vetë se në këto kohë të ftohti se si mund të jetë nata mbi të gjitha për ata njerëz, për ata fëmijë, për ata pleq të cilët kanë nevojë të moshuarit vazhdimisht për sigurisht edhe unë që jam vajzë e re, mbrëm isha në fakt jashtë edhe ishin temperaturat jashtëzakonisht shumë të ulta dhe edhe janë ulur temperaturat, çdo ditë që vijon temperaturat ulen, po vjen dimri, kështu që ka nevojë të vazhdueshme për ndihmë, aq më tepër sot se po duket sikur koha do prishet. Mund të bjerë i shi, mund të ketë shumë tepër nevojë edhe për çadra kanë përshtypjen. Hapni edhe dyert e shtëpive tuaja, hapni edhe dyert e zemrave tuaja për të ndihmuar këta shqiptarë që kanë nevojë. Ndërkohë, dje janë ndjerë edhe 2 lëkundje të forta tërmeti, duket sikur është një histori që nuk ka fund, me magnitudë 4.4 dhe 4.5 ballë të shkallës Richter, pra dhe nga operacionet e kërkim shpëtimit janë nxjerrë të gjallë, fatmirësisht, Zoti është i madh, nga rënoja 45 persona, ndërsa janë plagosur rreth 658 persona, të cilët me shpresën e madhe do të bëhen mirë, do t'i kthehen jetës normale dhe do ta gjejnë forcën për të vazhduar më përpara, edhe pse disa prej tyre fatkeqësisht kanë humbur njerëzit e dashur. Kemi një lidhje Skype, më thot regjia, vetëm informoni me kë kemi lidhje në Skype. Është reporter i Orës, po? Elvis Hila, po, është në Lezhë aktualisht. Dhe në Lezhë, në fakt, nga raportimet që kemi marrë së fundmi, duket se edhe atje ka ndjesit të forta tërmeti, ka goditje, kështu që Elvis na dëgjon? Mirëmëngjesi.
Mirëmëngjes dhe ju përshëndes nga Lezhë. Elvis, ja ku takohemi së bashku, nuk e dim se si është gjendja në Lezhë, dikush nga politikanët kishte bërë thirrje që të shpallej gjendje jashtëzakonshme në Lezhë, në fakt na bëj një pasqyrë apo një pamje të përgjithshme të situatës aty? Në fakt edhe në qarkun e Lezhës situata është mjaft problematike si pasojë e tërmetit të ranë 2 ditë më parë. Zonat më të prekura janë Lezhë dhe Kurbini, përkatësisht pra bashkitë Lezhë dhe Kurbin, janë rreth 10 pallate të cilët janë nxjerrë të pabanueshëm nga ana e autoriteteve pas verifikimeve që janë bëra në terren, por ka dhe shumë të tjerë të cilët kanë pësuar dëmtime të shumta dhe banorët pra kanë frikë që të jetojnë brenda. Prej 2 netësh, qytetarët e Lezhës, shumica prej tyre po kalojnë natën jashtë, duke ju referuar dhe faktit se kemi patur lëkundje të tjera sismike, si gjatë mbrëmjes që lam pas, por dhe gjatë mëngjesit të ditës sot, me jo me magnitudo shumë të madhe, por që gjithsesi po krijojnë frikë dhe panik tek qytetarët e Lezhës. Duhet theksuar fakti se janë ngritur disa çadra në Kurbin, në qytetin e Laçit, në Mamurras, në Lezhë, ku aktualisht unë po flas, janë disa çadra pranë në qendër të qytetit përpara ambienteve të bashkisë, ku janë strehuar banorët, të cilët pra banesat e të cilëve janë bërë të pabanueshme si pasojë e tërmetit që ka rënë 2 ditë më parë dhe normalisht që ka krijuar mjaft probleme edhe në këtë qark. Situata po mbahet në monitorim të vazhdueshëm nga emergjenca civile. Vëmendja kryesore është përqendruar në Kurbin. Grupet e punës punojnë për evidentimin e dëmeve. Duhet theksuar fakti se në qytetin e Laçit është dëmtuar edhe ujësjellsi si pasojë e tërmetit dhe prej 2 ditësh qytetarët janë edhe pa ujë të pisha. Tmerr. Elvis, kur themi janë dëmtuar banesat, janë bërë të pabanueshme, për çfarë kemi fjalën? Domethënë është dukshëm, janë gati duke u shëmbur si mund t'i themi? Në disa vende gati janë shembur plotësisht, në të tjera muret kanë pësuar plasaritje, duke ju referuar pallateve. Në lagjën Skënderbek kemi 2 pallate, të cilët janë të vjetra dhe tërmeti, pra goditjet e tërmetit ju kanë shkaktuar dëmtime të shumta në mure, por edhe në kullona, çka banimin e to është mjaft i rrezikshëm. Janë ndërtime të vjetra? Janë ndërtime të vjetra normalisht, por nuk i kanë shpërtuar as ndërtime të reja goditjeve sismike. Kujtojmë këtu që në bllokun e banimit 11.2 hektare, i cili është ndërtuar gjatë viteve të fundit, ka patur probleme edhe në godina të reja, pra në pallatet 10 katësh, të cilët janë ndërtuar në këtë zonë, kjo duke i referuar edhe faktit se më parë aty ka qenë knet dhe normalisht që kjo ndikon në këtë drejtim. Qartë, jemi të kurios të dim, këto çadra që janë ngritur për gjithë ta njerëz që me sa duket nuk kanë ku të rinë, ku të flenë. Çfarë cilësie janë? Domethënë, mendojnë që janë, çfarë informacionesh kemi? Janë të përshtatshme për këtë periudhë kohe, po? Në fakt nuk janë as pak të përshtatshme. Janë vendosur vetëm disa çadra, nuk ka asgjë tjetër brenda, as krevat, as batanie, as dyshek. Ky shqetësim është ngritur edhe nga banorët që janë strehuar në këto çadra. Nuk kanë ardhur ndihma në Lezhë? Nuk kanë ardhur akoma ndihma. Autoritetet gjatë ditës së djeshme kanë bërë thirrje që ndihmoj edhe biznesi, edhe qytetarët, por edhe institucionet e ndryshme, të cilët kanë vijuar gjatë ditës së djeshme që të mbledhin ndihmë dhe le të shpresojmë që të shpërndahet gjatë ditës së sotme, pasi situata nuk është as pak favorizite për këto banorë, duke ju referuar edhe faktit se gjatë natës kanë nisur edhe rreshje të shiut, temperaturat janë ulur ndjeshëm, janë gra, fëmijë, të cilët po qëndrojnë në këto çadra pas një kusht, pasi siç thashën vendosur vetëm çadra dhe nuk ka krevata, as batanie, as dyshek, që ka vështirëson jetesën në to, por le të shpresojmë që gjatë ditës së sotme të bëhet një diçka pozitive për këto familje të cilët po kalojnë momente mjaft të vështira në këto kushte që janë aktualisht. Për sa banor bëhet fjalë pak a shumë? Elvis, për sa banor bëhet fjalë? Në fakt janë afro 300 banorë. 300? Gjitha në 3 bashkitë e qarkut të Lezhës, të cilët kanë ngelur në qiell të hapur si pasojë e dëmtimeve nga tërmeti. Shumica prej tyre madje s'kan pranuar as fare që të hyjnë edhe në çadra, pasi siç thonë çadrat kanë qenë të limituara dhe ju kanë dhënë përparësi personat që kanë më tepër nevojë, që kanë fëmijë të vegjël. Po ku kanë qëndruar këta njerëz të tjerë? Ku kanë qëndruar?
kanë qëndruar përpara ambienteve të godinave të tyre të cilët janë të shkatëruara, duke siguruar ngrohje me mjete rrethanore për t'i kaluar këto momente të vështira. Pra mund bëjmë një thirrje kështu që në Lezhë të shkojnë sa më shpejt ndihmat për sa i përket çadrave, batanijeve, ka nevojë për ushqim? Ka nevojë për ushqim, ka nevojë për batanie, ka nevojë për çadra, pasi shumë banorë po kalojnë momente mjaft të vështira, pra pasi nuk kanë ku të strehojnë, pasi çadrat janë të limituara dhe kushtet e tonë nuk janë as pak të favorshme dhe me të drejtë të shkërkuar që edhe në qarkun e Lezhës të shpallet gjendja e emergjencës siç ka ndodhur me Tiranën në Durrësin, pasi është një zonë mjaft e prekur nga tërmeti dhe dëme ka të shumta si në Lezhë, ashtu dhe në Kurbin, por edhe Mirdita është prekur nga këto dëmtime, por në masë më të vogël. A është parë mundësia që këta banorë të transportohen në një tjetër qytet, Elvis? Në fakt, gjatë ditës së djeshme, shumë biznesmen kanë ofruar hotelet e tyre, pra për të qenë në shërbim të banorëve të cilët janë të prekur nga tërmeti, për rrjetet sociale kanë njoftuar që kanë çuar një numër të konsiderueshëm dhomash për ta, por nuk e di se si do të operohet gjatë ditës së sotme, pra nëse këto banorë do të strehojnë aty apo jo në këto ambiente të cilët janë lënë në të lira për to nga biznesmen të ndryshëm që disponojnë hoteleri, por edhe banesa në rajonin e Lezhës. Është interesant fakti që duket sikur ka patur vërtet shumë ndihma nga shumë biznese, edhe ata që kanë hotele, por ata të tjerë që janë edhe njerëz të thjeshtë në fakt dhe kanë shtëpi për t'i dhënë, të gjithë atyre që janë prekur nga tërmeti. Por nuk dihet duhet theksuar fakti se banorët kanë frikë të qëndrojnë brenda. Edhe aty ku banesat nuk kanë probleme, përse banorët që jetojnë në apartamente, në pallate të larta, prej 2 netësh, nga një vëzhgim që unë kam bërë, gjithë dritat duken të fikura, duken qytetarë që kanë zaptuar me automjetet të tyre, sheshet, por edhe rrugët e qytetit dhe kanë zgjedhur që të kalojnë natën duke fjetur në automjete për shkak se lëkundjet sismike kanë qenë të vazhdueshme dhe ka frikë dhe panik tek ata. Patjetër. Që të kemi një organizim më të mirë të punëve dhe të ndihmave edhe në Lezhë, ne bëm një thirrje kështu që të gjithë ata që janë në terren duke ndihmuar njerëzit në nevojë, sy t'i kthejnë edhe nga Lezhë e cila ka nevojë imediate për të gjitha ato element, qoftë për batanie edhe për ngrohje, qoftë për ushqime, është imediate nevoja edhe në Lezhë dhe duhet merren masa sa më parë edhe në këtë qark. Faleminderit shumë Elvis, dhe uroj më të mirën për ty dhe për gjithë ata njerëz që janë afër teje dhe për gjithë Shqipërinë në këto momente që është e panikosur totalisht. Faleminderit dhe do të mbetemi në kontakt për të tjera informacione. Jemi në fakt në pjesën e dytë të tij me një personazh të ftuar me sigurisht një nga ata persona që do të na tregojë më shumë sepse pasojat ishin kaq fatale, qoftë për Durrësin, qoftë për Thumanën, ashtu sikurse me tërmetin e pasditës së djeshme edhe në Tiranë pati disa pasoja, po themi dhe një nga pallatet e Tiranës u rrezikua edhe pati krisje të mëdha. Kështu që do të flasim me inxhinierin e ndërtimit zotin Arben Meçaj për pikërisht cilësinë e ndërtimeve në Shqipëri. Mirëmëngjes dhe mirë se keni ardhur. Në fakt është situatë kritike dhe në fakt pyetjet e njerëzve sa më shumë kalon koha aq më tepër shtohen. Përpos gjithë panikut që qytetarët kanë gjatë gjithë kohës në gjithë Shqipërinë, po themi gjithë shqiptarët këto ndodhen, është kjo pikpyetja e madhe që unë në fakt adresova edhe disa minuta përpara se ju të vinit në studio. Çudi e madhe se si mundet që në një tokë të caktuar të jenë 2 pallate ngjitur dhe njëri të shëmbet totalisht e tjetri të mos ketë asgjë. Si e shpjegojmë këtë? Atëre, ka 3 ditë që mediat o sensibilizojnë një situatë. Është një situatë ku ballafaqohen disa personazhe, disa që kanë komoditetin të ri në shtëpi dhe disa të tjerë cilët janë në stresin e shtëpive të shkatruara, në pasigurinë çdo të ndodh nesër, në situatën çdo të ndodh me shtëpitë që janë akoma në proces të goditjes tërmetit. Gjatë këtyre 3 ditëve unë kam qenë shumë intensiv në media dhe kam qenë intensiv vetëm në emision. Të themi qytetarëve që jeta e tyre është e sigurt. Është e sigurt. Pra, ky tërmet bëri goditjen e parë dhe nxori shumë defekte. Por mos harroni që për masat e tija dhe mënyra si është ndërtuar në Shqipëri, dëmet nuk janë katastrofike. Sepse kjo në mënyrë ndërtimi që është bërë në Shqipëri, ku ndërtimet informale kanë pushtuar Shqipërinë, me atë tërmet do të kishte dëme shumë herë më të mëdha. Do të kishte pasoja më të frikshme. Se në 30 vjet në Shqipëri është ndërtuar në mënyrë më katastrofike të mundshme.
ka ndërtime cilat janë brenda një sistemi ligjor të kontrollit dhe me projekte teknike, po ka me qindra dhe me mira ndërtime cilat janë absolutisht ashtu kontrolli. Dhe në qoftë se ne shohim ato dëme, të cilat janë shumë të vogla, duhet të kuptoni, janë shumë të vogla referuar për masës tërmetit dhe mënyrës që është ndërtuar në Shqipëri, detyra jonë në këtë moment është të japim qytetarëve një mesazh qartë. Sistemi ndërtimor në Republikën e Shqipërisë, edhe ky 30 vjeçar, i vjetër dhe i ri, por edhe i përparëm para viteve 80 deri në vitet 95 ku futet skema tjetër e ndërtimit, është i sigurt. Çka do të thotë gjithë qytetarët nuk duhet të kenë më terrorin për të ndenjë në rrugë. Ata mund të kthehen të qetë në shtëpitë e tyre. Njëkohësisht duhet të kuptojmë edhe një gjë tjetër, që tërmeti e ka përxeu fazën e parë të goditjes që ishte e madhe. Tani do ketë tërmete, por gjithmonë trendi është në rënje. Po, dje ka rënë në orën 4 të pasdites një tërmet 6.3 apo 5.3 apo 5.6 ball. Tani, ky nuk është një tërmet i vogël. Është absolutisht i vogël. Dhe pyetja që shtrohet... Është absolutisht i vogël. Pra, edhe njerë, problemi është që emocioni i njerëzve që nuk e njohin tërmetin, që shpesh herë okupojnë dhe mediat, dhe janë prezent në media, i pa konsultuar me mendimin teknik. Njëkohësisht kemi dhe shumë element, kemi shumë teknik të cilët, duke mos qenë absolutisht profesional, dhe duke bërë skupet në media, fillojnë sensibilizojnë një situatë të paqen. Po ju them, tërmetet në 6 ball, shkallë Richter, duhet të thënë, nuk janë të rrezikshëm. Nuk janë të rrezikshëm. Pra dhe ai 5.3 i qera, dje, plus që duhet kuptoni një gjë, që është 5.3, që është 6.4, sepse të gjithë njerëzit ngatrojnë, çdo të thotë, ka energji të çliruar në epiqendër atje ku shpërthen tërmeti dhe ka efekt sismik në vendin ku jemi ne. Efekti sismik nuk është i njëjtë është i njëjti tërmet, që mund të jetë 6.4, por në thellësi të ndryshme që efektin e vet në terren e jep të ndryshëm. Dhe sa më në sipërfaqe të jetë epiqendra, aq më e madhe është goditja. Sa më pranë epiqendrës të jetë, pra vërtet ne flasim për 6.4 në ka rënë diku në zonën e Gjirit Lagzit, i 6.4. Është shumë pranë Tiranë Durrësit. Efekti sismik i saj është ndier shumë Durrës, sepse struktura e tokës në Durrës është e tillë që e pranon dhe shtohet. Por mos harrojmë që efekti sismik i tij në Tiranë nuk është 6.4, është më i vogël. Është më i vogël për dy arsye, para për efekt distancës, e dyta për efekt të strukturës së tokës. Të gjithë janë element që e sofistikojnë dhe ndërlikojnë reagimin dhe qëndrimin tonë ndaj tërmetit. Por një gjë është e sigurt. 6 shkallë Richter në sipërfaqe nuk është problematik. Është, ta kuptojmë mirë, një fenomen i cili si rregull ngjall panik. Ngjall panik dhe ngjall panik. Të gjithë po përjashtim, edhe mëtrimi përpara tërmetit bëhet frikacak. Dhe kjo është e vërtetë. Por kjo nuk do të thotë që sistemi jonë i ndërtesave rrezikohet nga këto tërmete. Nuk ka fare problem. Dhe dëmet që janë shkaktuar nga gjithë vlerësimi që është bërë, mos harrojmë që flasim për një korridor ku është mbi 80% e ndërtimeve në Republikën e Shqipërisë. Flasim nga Durrësi me një zonë masive informale, flasim në Tiranë me një zonë absolutisht masive informale, flasim një zonë ku ndërtimi ka qenë tmerrsisht intensiv, dëmi është minimalist. Në krahasim me ç'duhet të ishte. Sepse ne përqendrohemi në 3 objekte në Durrës, po 3 objekte janë. Përqendrohemi në 3 objekte në Kurbin, po 3 objekte janë. Dhe përqendrohemi diku tek tuk objekte shkatruara, po them. Sepse ka dhe një qendrim tjetër që përsëri ne do të debatojmë. Dhe në parim në të gjithë të skemë, në këtë tërmet që duhet thënë ishte i fortë, po ta shikoj se sensibiliteti ndërkombëtar është që praktikisht e vërteton që është i fortë në kushtet edhe të tyre. Dhe mos harrojmë që kudo ku bie tërmet ka pasoja. Nuk është Shqipëria e vetmja që ne po bëjmë alarmin dhe po themi ndërtimin në Shqipëri. Dhe në Itali dhe Raura. Dhe në Greqi ka rënë dhe ka ndërtime të tëra të rrëzuara. Çka do thotë tërmeti i ka këto efekte. Ajo që ne vazhdojmë të insistojmë, ne duhet të transmetojmë qytetarit të Shqipërisë, sidomos në këto zona, por jo vetëm këto zona. Sismiciteti në Shqipëri nuk është vetëm këto zona. Është rastësi që tërmeti ka rënë në zonën e Gjirit Lagzit. Dhe po ta shikosh me vëmendje, ka 400 tërmete, nga të cilat rreth 150 janë me amplitudë mbi 2.5 Richter, që janë të shpërndarë në veri afër Lezhës, në jug më poshtë Tirana, këtej dalin deri në Kukës,
dhe futen në det gati 10-15 kilometra. Tërmeti që po bien dhe do vazhdojnë të bien. Që i shqetëson shumë tani shqiptarët, ata që janë në Tiranë edhe në Durrës edhe në Lezhë po ashtu, edhe që ne do donim që t'ia sqaronim publikut nëse ka nevojë apo s'ka nevojë për të krijuar panik është kjo. Në momentin që ka rënë tërmeti i madh, disa pallate kanë pësuar ato krisjet, ato çarjet e vogla. Dhe pyetja që shtrojnë është në këtë val të vazhdueshme tërmetesh. A ka rrezik që këto pallate, të cilat tashmë janë të krisura dhe janë lëkundur fort, a ka rrezik të shëmben? Së pari, nuk ka asnjë pallat konstruktivisht të goditur, të shkatruar dhe me cënime në strukturë. Tani të kuptojmë një gjë që t'ia sqarojmë. Po pallati Rrugës së Kavajës. T'ia sqarojmë qytetarëve. Deri në vitin 95 në Shqipëri është ndërtuar me mure masive, me mure. Dëmtimi këtyre mureve është serioz. Sepse ato janë dhe mure mbajtëse. Mbas 95-ës në Shqipëri dhe ndërtesa ku jeni dhe gjithë ndërtesat ndërtojnë me skelet betoni. Skeleti betonit ka një cilësi që është domosdoshme për të funksionuar, elasticiteti i tij. Çka do të thotë kur ne bëjmë llogaritje të konstruksionit që është sa më i lartë të konstruksioni, aq më tepër ai lëkundet, por lëkundja nuk do të thotë se shkatërrohet. Lëkundja në çdo vend të botës, gjithë strukturat dhe më moderne që ekzistojnë, pësojnë lëkundje që mund të duket abishme që në funksion të lartësisë mund të vënë deri në 5 metra lëvizje sa varet nga lartësia. Por kjo nuk do të thotë që ato po prishen. Është si punë një vizore që e mirë në dorë dhe ajo lëkundet. Dhe ky është një fenomen i cili është deformimi elastik. Deformimi elastik. Nuk është deformim plastik, çdo thot plastik, që jep shejat e vetja të prishjes në kolona. Unë tani para 2 ditësh në përgjigje të thirrjes së shtabit të emergjencës të Durrësit, të Bashkisë Durrësit, i cili për i të vërtetës pasi një organizim të përsosur si pushtet lokal, pati probleme me shtabin e emergjencës qendrore. Deri në mobilizim dhe deri, po të shikoje, nëse ditën e parë, mbi objektet e prishura shifje me qindra njerëz, ditën e dytë, ku gjithçka u qartësua dhe eksperienca vërtetoi që në këto vende nuk duhet të ketë njerëz, po duhet të jenë vetëm grupet e shpëtimit, ju pa diçka më të organizuar. Kjo është edhe çështje eksperiencë. Dhe nuk është që ne dalim këtu të themi që orientua shteti. Jo, përkundrazi. Unë po e them ditën e parë, unë kam qenë me një grup inxhinierës dhe sot dje kam vënë re që në media dolën gjithë paketa gati e inxhinierëve që kanë qenë në terren, që ishin vullnetar. Për ta kuptojmë, vullnetar në shenjë solidariteti, konstatuam dhe bëm një inspektimin teknik të secilin zonë vet. Unë isha në një zonë dhe në të gjithë zonën që ishte një lagjetër, nuk konstatova asnjë objekt të lartë që kishte cënime në konstruksion. Çfarë kishte tani? Duke qenë që objekti është elastik, sjellja e betonit e skeletit nuk është e njëjtë me sjelljen e murit. Muri është më i ngurtë, betoni është më elastik. Kjo sjellje, duke qenë që ato janë të bashkuar njëri tjetrin, sjell cënimin dhe prishjen e murit. Dhe muri do prishet. Tani, këtu tek muri janë problemet që me drejt janë shqetësuese dhe për cilat duhet reaguar. Këto mure që janë prishur janë ndërtuar jashtë kushteve teknike, prandaj ato kanë rënë. Janë kushte teknike të zbatimit. Dhe nëse flasim për projekti në Republikën e Shqipërisë, inxhinierik, i miratuar, ka përgjyer me sukses testin dhe nuk ka fare probleme se do të pësoj dëme. Fare, edhe mi lartjet të meti. Deri në çball llogaritë ndërtimet, sa mund të përballojnë ato? Atëherë, këtu ka një problem shumë serioz në mënyrën që në fillim ja u thash se si menaxhohet e ashtu quajtura intensitet. Ne flasim për 6.4, po 6.4 është në qendër atje ku ndodh. Efekti është tjetër, pra Richteri, është efekti në terren, ndërsa është një shkallë tjetër quhet ball, ajo është energjia që ka atje ku ndodh tërmeti. Kur ne japim 6.4, këtë informacion për të vërtetës, dhe nëse do shohësh media sot hapin një aplikacion dhe lidhen me Anglinë, ku është qendra, një ndërqendër ndërkombëtare e cila bën menaxhimin. Tani si është puna, ajo e jep dot efektin e tërmetit në Tiranë? Jo, se jep. Jep epicendrën, pra 6.4 është në epicendër. Dhe duhet kuptojmë që nëse se në Durrës mund të ketë qenë edhe 6, edhe 7 mund të ketë qenë. Nuk e tham det sepse duhen linja teknike, geofizika jon ta jap informacion në qartë në këtë rast. Në Tiranë nuk ka qenë aq. Patjetër. Sepse jemi dhe në distancë, jemi në një strukturë më të mirë. Megjithatë të gjithë flasin 6.4. Atëherë, llogaritjet bëhen për 7 dhe më tepër. Pse po e them më tepër? Gjithë sistemi projektimi në Republikën e Shqipërisë me këtë skemë, që është skemë me skelet betoni,
bëhet mbi programe të cilat nuk janë prodhuar në Shqipëri. Pavarësisht që flasin që në Shqipëri nuk ka kushte teknike të projektimit të azhënuara me sistemin ndërkombëtar që i themi Eurokodën, përsëri projektimi në Shqipëri nuk bëhet me kushte teknike të Shqipërisë, të cilat për të vërtetës janë inekzistente. Por bëhet me programe të cilat janë ndërtuar mbi Eurokod. Si lejohen këto? Lejohen sepse për sa kohë që këto programe të cilat bëjnë llogaritjet janë të testuara në të gjithë botën ku tërmetet janë prioritar, Italia është në të njëjtën sistem që kemi ne, Greqia është në të njëjtën sistem që kemi ne, Turqia, Spanja, jemi një korridor ku përplasen dy pllaka. Dhe ne, në qoftë se do kishit mundësi dhe mund t'ju jip një hartën që ju ta shifni se ku jemi ne dhe si në skemën botërore tashmë të riskut sismik, ne jemi në një korridor që fillon, një nga zonat më problematike. Nuk them Japoni, po flas zonën e MSD-ut, them, është Turqi, Greqi, ngjitet në Shqipëri, kalon gjithë Adriatikun sipër, kap komplet Italinë, komplet Greqinë, komplet Italinë, ne na kap me risk shumë të madh gati gjithë teritorin e Shqipërisë, por zonat bregdetare kanë një problem që ju shtohet risku, sepse struktura e tokës është struktura anore plus torfike, çka do thotë që këtyre ju ngrihet risku e efekti sismik, pra në qoftë se bie njëjti tërmet në Durrës dhe njëjti tërmet në Pogradec, po them unë, efekti sismik i tij në tokë në Pogradec është më i ulët se në Durrës. Edhe njerë. Për shkak të ndërtimit të tokës. Ky fakt që toka nuk është me qëndrueshmëri, nuk do të thotë se aty nuk do ndërtohet, sepse po dëgjoj shumë që po prodhojnë një alert tek njerëzit që janë ndërtuar në toka me cilësi jo të mirë. Jo, sepse pikërisht kjo tokë me cilësi të mirë do të thotë që projektuesi merr në konsiderat një efekt më të lartë sismik në këtë zonë. Çka do të thotë llogaritjet bëhen për një shkallë më të lartë sismike. Merr edhe s'merr, në rast konkret për në Shqipëri ishte mbi 7, thotë? Për ndërtimet në Shqipëri? Ndoshta për llogaritjet tona, me kusht teknik tek ne janë 7 ball Richter. Me kusht teknik, por në fakt llogaritjet tek ne nuk bëhen me 7, bëhen më tepër se 7. Dhe kjo bëri që po ti shikosh me vëmendje të gjithë ndërtimet në Durrës, se Durrësi është vërtet me risk, por të gjitha ndërtimet në Durrës që të paktën unë minimalisht kontrollova, dhe që nuk kanë qenë pak, por kanë qenë mbi 30 ndërtime të larta, të cilat kishin shenja dëmtimesh në muratur, se kishte edhe qindra të tjerë që sa kishin gjë të tillë. Vëmendja jonë duhet parë në mënyrë proporcionale për të kuptuar këto që kanë dëme në raport me gjitha ndërtimet sa janë, dhe ne përqendrohemi tek këto që ka dëme dhe tek këto që ka dëme, shpijem kamerën në atë pikë ku është vërtet e dëmtuar dhe pastaj këtë këtu e bëjmë shembull dhe themi kjo është gjithë Shqipëria, s'është e vërtetë. Jo, më që nuk është gjithë Shqipëria, këtë neve e pam, po që aty humbën jetë njerëzish dhe ishin 39 viktima, edhe kjo është një gjë e tmerrshme. Prandaj, pse ndodhi që neve kishim 39 viktima? A bukur tani, këtu qëndrojmë. Në qoftë se po qëndroj Durrësit, sepse e kishte edhe më afër, nuk po qëndroj në Thuman ku përsëri është një fenomen, por Durrësi ndërtimet që janë dëmtuar në Durrës janë ndërtime informale të ndërtuar pa projekt. Pa projekt. Të gjitha pa përjashtim. Nuk ka një prej tyre të ndërtuar me projekt. Pra, në këtë 30 vjet, Shqipëria u fut në një proces i cili nxori jashtë kontrollit sistemin e ndërtimit. Është disiplinuar në 10 vjetet e fundit, por ki parasysh të 10 vjetet e fundit mbarti në kuris 20 vjet dhe aq më tepër 10 vjetet e shpërthimit informal. Zona e plazhit është zona më informale turistike, është formale sepse ajo tillë ndërtuaj që në moment e parë. Plus që ajo ka dhe një problem tjetër që ndodhet në formacione me probleme. Por nuk duhet thënë se vetëm Durrësi ndodhet në. Shëngjini është absolutisht, Vlora është absolutisht. Dhe mos harrojmë që të gjithë zonat bregdetare në botë, që sot janë zona turistike, ndodhen të njëjta formacione, në zona ranore ndodhen. Dhe megjithatë janë ndërtuar. Po të Këneta pati... Po, janë 2 objekte të rëzuara, po janë bërë, si mund të pretendosh ti në një kolon 30 me 25 të bësh 6 kate. Ka një ignorancë, nuk po them ka papërgjegjshmëri dhe nuk kam vjedhje, sepse ka i të vërtet madhe në 2 objekte që kanë rënë, edhe në Këneta, por edhe në plazh janë 3 objekte të rëna, është vetë pronari që jeton aty, çka do të thotë që nuk flitet për vjedhje, po flitet për papërgjegjshmëri dhe ignorancë. Kjo është një mesazh që tani do të japim. Të gjithë këta persona të cilët kanë ndërtu vetë dhe objekti i tyre është i patestuar urgjentisht, duhet me iniciativën e tyre të fillojnë procedurat e testimit.
e testimit të objekteve tyra, sepse duhet kuptojmë një gjë. Shqipëria është vend sismik, është vend me risk të lartë sismik. Qytetarët e Shqipërisë duhet të mësojnë që do kemi tërmete. Ne duhet të jetojmë me tërmetin. Mos harroni që nëse ditën e parë i datës 21 ishte 5.6-5.7 Richter dhe ne u terrorizuam, shifeni që ritmi i kësaj madhësie tërmete po bie dhe ne gradualisht po mësojmë. Dhe ne duhet të mësojmë. Ne duhet të edukojmë veten që të mos bie më përfutimisht në alertën e tërmetit. Ne jemi në zonë tërmeti. Dhe tërmeti zgjohet kur i do qefi atij, jo kur na do qefi ne. Ai mund të zgjohet sot, u zgjua me 21, ja ku zgjua. Ka shumë që i dëgjoj që thonë që tërmetet këto përsëriten çdo 10 vjet, çdo 15 vjet. Nuk është e vërtet. Ky tërmet mund të përsëritet edhe çdo një muaj. Edhe çdo një muaj mund të përsëritet dhe ne duhet ta edukojmë popullin shqiptar, jo me skemën e alertit se po ndodh katastrofa. Jo, kjo është një ngjarje natyrale si çdo gjë tjetër dhe ne duhet ta edukojmë si duhet ai të reagojë në këtë situatë. Prandaj dhe mesazhi që ne duhet të japim duhet të jetë i tillë. Ne duhet ta vëmë qeverinë përpara përgjegjësisë, po u po them deri më sot, nuk kam parë një element të veprimit organizuar, jo vetëm të kuptojmë një qeveritar, shtetëror po them. Unë vlerësoj dhe lëvizjen që bën opozita, kryetari i saj i cili bashkohet, solidarizohet terren. Unë vlerësoj lëvizjen e presidentit, po mos harroj që erdhën dhe presidenti dhe kryeministri i Kosovës. Po mos harroj që kemi një solidaritet ndërkombëtar. Kjo është që gjithë së bashku këtyre qytetarëve që sot janë në risk, janë në tension, janë në stres, se ju ka ikë shtëpia në fundit, pra i ka ikur pjesa jetësore e tyre që mendo kanë të rjetën që investojnë, këta njerëz duhet të ndjejnë sigurinë që të gjithë së bashku, natyrisht ne kemi solidaritetin shpirtëror, por pjesën materiale dhe gjithë veprimin e ka qeveria, ne duhet që të bëjmë presion qeverisë që sa më të ndodhet këtë fazë, sa më pranë, dhe në fazën e dytë t'ju garantohet ndërtimi i shtëpive. Nuk është faji tyre. Dalemi pak të ndërtimi i shtëpive. Si fillim, kush do të mbajë përgjegjësi në këtë rast? Për pospronarëve që me sa tham mund të jenë ose pa përgjegjshëm ose me raste të ignorantë që nuk e dinë se çfarë kanë ndërtuar. A ka struktura shtetërore që do të mbajnë përgjegjësi për këtë? Kush i kontrollon këto ndërtesa kur pasi mbarohen? Ose para se të bëhen? Atëherë, ju thash, është pyetje që bëhet e përgjithshme, kush do mbajë përgjegjësi? Janë 30 vjet. E sikur duash gjesh përgjegjësi nuk e gjen dot. Të jemi korrekt dhe të jemi të qartë. S'ka një strukturë shtetërore që po themi me radhë lejon apo nuk lejon që një ndërtim për shembull të bëhet. Ky projekt atëherë 3 ndërtesat që janë prishur, kanë 20 vjet që janë ndërtuar dhe janë legalizuar sepse ne kemi ngritur me të madhe procesin legalizimit, pa futur brenda procesit legalizimit kontrollin teknik, që është risku sismik i tyre. Por ato janë legalizuar, po praktikisht legalizimi i tyre nuk ka qenë me këtë kusht. Si rregull tani në dokumentacionin teknik të legalizimit, ka edhe një skemë e cila thotë nga një inxhinier do firmoset, pra shteti në këtë rast është në rregull. Qartë. Por u po i them, edhe mua po të më shpije dhe të gjithë ata pedagogë që bashkë me mua ishin prezent në Durrës për të bërë testimin dhe për të bërë kontrollin teknik të objekteve, askush nga ne nuk është në gjendje një objekt të mbuluar ta vlerësojë në mënyrë sismike pa patur projektin. Nuk mundet sepse duhet të zbërthesh, shoh çfarë kolon ka, po brenda kolonës çfarë rregull ka, gjë që flitet për punimet fsheta i themi ne. Vetë qytetari i cili tash më kupton, pse them po kupton? Po kupton se pa me sy se ç'ndodh. Në objektin e tij aty të vdekur. Janë 36-37, do ketë dhe më tepër. 39. Po do ketë dhe më tepër, sepse ka të zhdukur që akoma deklarojnë zhdukur sa nuk janë gjetë. Po do ketë, shiko, mos thoni inshallah. Ne kaluam një goditje shumë serioze. Mos kuptoni, të kuptoni një gjë. Humbja është minimaliste, referuar mënyrës se si është ndërtuar në Shqipëri. Jemi me fat, pra. Po duhet ta kuptoni, jemi dhe vërtet jemi me fat. Atëherë, të gjithë të njerëz që kanë bërë objektet e veta me disa specifika të cilat janë jo brenda kushteve teknike, duhet urgjentisht të drejtohen organeve. Ka shumë interes që objekti tyre të bllokohet dhe pastaj mekanizma shtetëror të gjenë zgjidhjen se si duhet riformatohet procesi i sigurisë për këto objekte, sesa këto objekte të jenë në risk. Mos harro, duhet të kuptojmë një gjë. I njëjti objekt. Mbas tërmeti, kemi akoma objekte që mund të jenë në risk? Po. Po si të futen qytetarët në shtëpi? Atëherë, si do futen qytetarët në shtëpi? Edhe kjo është pyetja që tash ne duhet t'i japim qytetarëve. Të gjithë objektet, të cilat kanë kaluar
licencimin nëpërmjet linjës shtetërore, në linjë shtetërore, pra që janë me leje ndërtimi, që kanë kalu procesin e kontrollit teknik, që kanë kalu procesin e oponencës teknike, dhe mos harroj që nga 2006 dhe sot të gjithë objektet që janë mbi 10 kate, mbi 8 kate, pra që janë objekte të larta me skedrit betoni, i nënshtrohen oponencës në Institutin e Teknologjisë Ndërtimit. Oponenca në këtë rast i nështrohet programeve ndërkombëtare të testimit sismik. Dhe të gjithë këta janë të kontrolluar dhe e vërteta është që këto objekte nuk pësuan në stëdinjë, pra gjithë objektet, tani çfarë ka? Këto objektet cilat janë me leje ndërtimi, pra e kanë kaluar testimin teknik, nuk kanë problem të stabilitetit të ndryshmërisë tyre, po kanë problem të teknologjisë së zbatimit, çka do thot, mure, dhe në qoftë se do t'i shifni me radhë, të gjitha muret kanë prerje, kanë shkputje, dalin, të gjitha këto janë sepse nuk janë zbatuar tani në përputhje me kushte teknike. Ky është problemi që në katin e parë, të dytë, të tretë dhe deri te 4, në Durrës është karakteristik. Në zonën kur isha unë, kam nxjerr 14 objekte të larta mbi 9 kat, të cilët katin e dytë, të tretë, të katërt e kanë jashtë funksionit. Jo të shkatruar, të kuptojmë mirë, jashtë funksionit, që do të thotë muret e tyre do të prishen nga fillimi dhe mbi atë konstruksionit cili është i qëndrueshëm, muret do të fillojnë nga fillimi. Nga fillimi. Dhe kjo është katet e para. Kjo ndodh sepse prandaj thash, konstruksioni është elastik. Në qoftë se në pjesën po pikërisht në pjesën e poshtme ai mbështetet tokë. Toka është një sust. Ai lëviz mbi sust, por njëkohësisht kjo lëkundje merr në qoftë se pjesën e sipërme nuk pson këtë deformim. Por pson vetëm lëkundje, në katin e dytë dhe të tretë ajo pson deformimin, pson thyrje. Kjo thyrje e kthen drejt kënshin, e kthen në paralelogram. Dhe momenti i kthimit drejt kënshin paralelogram, struktura e betonit e pranon, është e llogaritshme, muri nuk e pranon. Fillon konflikti, ato përplasen njëra tjetrit dhe ndodh ky shkatrim. Prandaj është dëmtuar në kushte teknike të zbatimit për të përballuar këtë situatë që muret të mos bien, jo të mos plasariten. Plasaritja do të ndodh pa kushte. Do të ndodh, por që muri të mos bjerë, vendosen breza horizontal dhe së pari dhe së dyti ka një gjerësi muri. Muri i cili muret e jashtme nuk duhet të jenë në 25 cm, unë kam konstatuar dhe 12 cm muret e jashtme. Kjo do të thotë që ky ndërtues tani vjen tek përgjegjësia, është person i cili tini sigurt që do të mbaj përgjegjësi. Sepse nëse sot edhe nesër kam përshtypjen, shteti do të jetë, dhe kur them shteti kam në konsiderat të gjithë strukturën pa bërë interpretim qeveri, sepse janë shoqëria civile, janë organizata të ndihmës, janë strukturat politike, të gjitha janë solidare. Pra nëse në këtë moment gjithë shteti është dispozicion të shmang goditjen e dytë dhe efektet e goditjes së dytë, pra të siguroj njerëzit që të mos ndodhen më në riskun që tërmeti dytë t'i gjej brenda në kushtet kur ndërtesa është e pasigurt tek muret, jo tek konstruksioni, do vi faza e dytë kur do të fillojnë vlerësimet e dëmeve. Këto vlerësime dëme ne gjithë do t'i kuptojmë, ne gjithë do të drejtojmë syt nga shteti, po shteti në këtë rast do ta shohim si një operator i cili do organizojë pjesën e punës. Por mos harrojmë që lekët që do dalin janë lekë që do dalin nga buxheti i shtetit, pra do jenë që do t'i paguajmë gjithë bashku. Dhe në këtë kuadër, solidariteti do të jetë deri në një përmas të tillë. Shifeni tani, ju me drejt që parë bët një thirrje që ishte solidare, që në Lezhë ka njerëz që nuk kanë batanie. Të njëjtën gjë kam dëgjuar edhe nga gazetarë që kanë qenë në Durrës në zonën nuk ka batanie. Ta unë them, pse këta njerëz nuk kanë batanie? Në shtëpitë e tyre me çfarë kanë jetuar? Pse nuk marrin ata batanitë e shtëpisë tyre dhe ne i garantojmë banimin, por dhe batanien kur ai e ka në shtëpinë e tij? Pra sensi bataniesh nuk është një sens solidariteti, është një sens ku ne këtyre njerëzve do t'i bëjmë thirrje. Solidarizoni ju të mbroni veten, pastaj do solidarizohemi ne me ju. Sepse nuk mund të pranoj që unë solidarizohem dhe të ri tërë natën në dispozicion tat, ndërsa ti të kesh komoditetin që dhe batanien ta sjellun. Merre nga shtëpia. Shtëpia jote nuk është e shkatruar. Është në risk, por nuk është e shkatruar. Ti mund të futesh, mund ta mbash në kontroll, mund të marrësh organin tat, mund të marrësh batanien, pra shërbej në këtë rast vetes. Nuk është e pranueshme. Do kesh ndërtesë që duke shëmbur të futesh në shtëpi. Ska nuk ka ndërtesa që janë duke shëmbur. Ka, të kuptoj mirë. Ka mure të cilat në rast tërmeti bien dhe ne edhe mund mos bien fare.
Nuk janë risë që aman mos po futa do më gjetë tërmetin. Mund të bjeri prapë tërmet tjetër edhe... Për të marrë batanie të gjithë qytetarët janë futur. Dhe thirrja që merri batanie, pse s'ka batanie, po mund të them s'ka krevat sepse është një mas, po batanien, pra kjo nuk është solidaritet më tani. Kjo është që ne t'i dembelozim ata njerëz, t'i themi tani ju rini, se ne po ju shërbejmë. Jo, dhe ata duhet të jenë pjesë e këtij mekanizmi që është një vetmbrojtje, që është një solidaritet dhe që është edhe një vetpërgjegjësi. Faza e dytë, tani vim te faza e dytë. Faza e dytë është rikonstruksioni, merrmetimi dhe përgjegjësia. Natyrisht, në 14 objekte që unë investigova dhe që i shpallëm, mbi 30, dhe i shpallëm ne të pabanueshëm, përgjegjësia ishte absolutisht e ndërtuesit. E ndërtuesit. E ndërtuesit. Jo e projektuesit, e ndërtuesit, sepse kushtet teknike që ishin zbatuar muret ishin ja çdo lloj standardi. Dhe ju kur bëndi xhirimit, ju vërtet shihni këtë pjesë, sepse nuk keni... Cilat janë, le të bëjmë pak më specifikët, edhe për njerëzit që ndoshta nuk kuptojnë gjithçka që neve themi ndonjëherë, se kemi të bëjmë shumë lloj njerëzish që na dëgjojnë. Le ta thjeshtojmë pak situatën e flasim për specifika. Çfarë përfiton një ndërtues apo planifikues apo kujtun çfarë terma si quhen këta që ndërtojnë pallate, në momentin e parë që nuk e bën sipas çfarë, do kursejnë çfarë e bëjnë për lek, marrin shumë para, e bëjnë sepse kanë ambit, kanë kështu, kanë duke të dhënë përgjigje për këtë, them, nuk është ky momenti për gjykuar çfarë po i thon ndërtuesi. Po i them, nëse një mur do të ishte 25, u bë 12, do të thotë që gjysmë e tij u fut në xhep. Qartë pra. Kjo ata thënë, nuk është ndonjë mekanizëm për të thënë çfarë po ndodh në këtë rast, sepse të gjithë këtë e kuptojmë. Nëse se suvatimi, brezi betonit, i cili është brez konstruktiv tashmë në zbatim, duhet të zbatohet, do të thotë që do fuqi punëtore për bërjen e kallëpeve, do beton, do hekur, të gjitha këto janë fitime në xhep. Qartë. Pra, nuk mendoj që ne duhet diskutojmë këtë pjesë. Ne duhet në këtë moment qytetarit t'i themi. Të gjitha këto mure, të cilat kanë krisje në perimetër, nuk janë të rrezikshme. Të gjitha muret që kanë goditje diagonale janë të rrezikshme. Të gjitha muret që në sy kanë depërtim, pra kanë dëmtim të tillë që depërtohet, janë të rrezikshme. Çdo tërmet, ai mur nuk ekziston më. Ai ekziston fizikisht, por nuk ekziston në planin konstruktiv. Ai është i rrezikshëm në çdo tërmet. Qartë. Kush është më i rrezikuar? Kati i parë i një ndërtese apo kati i tetë i një ndërtese gjatë intermediatit të fuqishëm? Atëre, se thonë që mund të bjerë edhe kati i parë i ha gjithë katet, supozohet. Kjo është pyetja vërtet serioze që bëhet tani. Tërmeti vazhdon nga 10 deri në 30 sekonda. Kaq vazhdon një tërmet. Do të thonë po kalojmë 20 sekonda quhet i gjatë. Ky që ra tani ishte i rreth 24, 25 sekonda, 22. Varet si vlerëson sepse oscilogrami i tij fillon nga 0, pastaj ngrihet, bën shpërthimin dhe pastaj bie. Është qartë. Dhe gjithsesi deri në 30 sekonda. 30 sekonda asnjë qytetar nuk ka komoditetin që të zbresë nga kati 8 në kati parë. Edhe nga kati parë nuk del dot për 30 sekonda, sepse ai ra në orën 4, në orën 4 është refleksioni, çfarë po ndodh, po prit të dalë, dhe çfarë ka ndodhur? Në këtë moment janë 650 qytetar të cilët janë të goditur me trauma dhe që deklarohen të plagosur. Të gjithë këta nuk janë për efekt të tërmetit nga dëmtimi i ndërtesës, po janë për efekt të alertit dhe panikut dhe mënyra se si kanë reaguar ndaj tërmetit. Këshilla e parë është, ra tërmeti, këtë 30 sekond mundohet futesh në shtëpi ku je poshtë objekteve. Ishte shumë interesante që një person që ka shpëtuar dje ka qenë krevati, pra ta kuptoni sa e rëndësishme është krevati. Ta kuptoni sa e rëndësishme është tavolina. Mëtej, janë konstruksionet e betonit që po diskutoj unë, të cilët fillojnë kolona dhe bërthama. Ta kuptojmë këtë njerëz, se kjo është shumë e rëndësishme. Tërmeti në mban kolona. Por strukturat e reja ndërtimore kanë prodhuar dhe bërthamën. Bërthama është e ka fazi shkallëve, ku është ascensori dhe ku lëvizin shkallët, prodhohet një bërtham që vitet e fundit është futur në mënyrë intensive. Kjo e mban tërmetin. Pra pallatet e reja janë më të forta se të vjetrat, po thënë. Absolutisht. Ndaj tërmetit, do thënë, se ka njerëz tonë, janë pallat vjetra, se ka problem. Se ato në kohën përpara 90-s? Ja, ta diskutoj këtë dhe pastaj para 80-s, para 95-s, do të diskutojmë përsëri, ato janë më sigurta se këto shtatini. Pra, janë 60 cm muret? Nga 80-ta, ku u futën kushte teknike, ku u vendosën masat antisizmike, që do thotë u vendosën kolona betoni dhe çdo qytetar tashmë vetë te kolone, te shtëpia vetë dhe shefe, zhvon kolona, po që se zhvon kolona.
Ai dallon që është një ndërtim që është bërë me rregulla sismike, antisismike. Ai të mos ketë merak sepse ndërtesa e tij nuk bie. Çdo qytetar në ndërtim të lartë që shef që ka fazë shkallës së tij është beton, është bërtham betoni, të jeni sigurt që ky objekt nuk bie kurrë. Gjithsesi, derisa është futur skema e bërthamës, përsëri unë konstatova në 13 objekte që pata në Durrës që i nxorën nga shpërdorimit, të 13 nuk kishin bërthamën. Dhe mungesa e bërthamës, çfarë bën tani? Jo se e rrezon objektin, por ka konstatuar që elasticiteti i objektit është më i lartë se në rastin kur ka bërtham. Ashtu sikurse informacionin e dham në momentin që godina jonë është ndërtuar me të gjithë parametrat e duhur, ka lejen e duhur nga shteti, godina është e sigurt dhe ne mund të vendosemi brenda saj pa patur frikën që ajo mund të shëmbet. Por gjithmonë në informacionin e duhur se si ne mund të mbrohemi nga tërmeti. E rëndësishme dhe numër 1 është të mos lëvizim, të mos vrapojmë, sepse në momentin që ndodh tërmeti, toka nuk është e sheshtë, është e lëkundshme dhe mund të ndodhë që ne të thyejmë këmbët aty, thënë kështu popullor që fare, dhe duke mos na lejuar më pas që të reagojmë ndaj tij. Është e rëndësishme që të shkojmë zakonisht vendosem nën pragun e derës, për të ruajtur aty ku janë edhe zonat më të qëndrueshme dhe kolonat. Kjo pragu i derës. Unë nuk e rekomandoj pragun e derës. Nuk rekomandoj sepse ndërtimet që bëhen tani, domethënë pragu i derës është një teknologji e periudhës ku nën derë vendoseshin arkitrar dhe muret ishin plota. Praktikisht muret që janë tani në gjitha ndërtesat nuk janë mure konstruktiv, janë mure ndarës, janë mure të cilët nuk mbajnë asgjë. Do të thënë, prishja e tyre nuk e cënon absolutisht stabilitetin, por ato nuk janë sigurta. Atëherë ku duhet që? Atëherë, një ndërtesë me skemën si ndërtohet tani, garancinë e vet ka kolonën, ka dhe bërthamën. Garancinë e vet ka. Të kuptojmë një gjë, në qoftë se tërmeti ka përmasa që e prisha të ndërtesë, harrohet i ka rënë kolona, të gjithë na ka zënë poshtë. Në qoftë se ne duhet bëjmë mbrojtjen paraprake, duhet ta bëjmë mbrojtjen paraprake nga alerti dhe nga rënja e objekteve dhe e mureve. Këto të godasin, përsa kohë që flitet për një ndërtesë që nuk shëmbet, po u shëmb ndërtesa, lartë qoftë ku do t'i ndodhë, është e kohë diskutojmë masa mbrojtëse. Masat mbrojtëse nuk kuptojnë gjithmonë, do futesh në ato struktura që kanë stabilitet qëndrueshmëri, kolona betoni, pranë tyre, bërthama, futu brenda bërthamës. Bërthama është ka fazë shkallëve. Është ashensori dhe rrotull ashensorit ka shkallë. Dhe rrotull shkallëve ka strukturë betoni, është e mbyllur ajo, është strukturë betoni, drejtkëndshë e mbyllur. Futu brenda saja, po arriti ati ndërtimi, ti bjerë bërthama, është e kohë diskutosh mbrojtje më pastaj, sepse bërthama është një lloj si shtulla kurrizore jona, që pora shtulla kurrizore trupi nuk qëndron. Të kuptojmë dhe një gjë, ndërtesa në mënyrën e ndërtimit me skelet betoni është një lloj si trupi jon. Është koska e trupit. Në qoftë se ti do të gjesh mbrojtje dhe ajo që mban praktikisht trupin është koska, po u thye koska, çfarë do që të ndodh, dhe ne në këtë raste edhe kur mbështetemi dhe kur ecim, garancinë tonë kemi koskën, jo muskujt. Muskujt bën komandimin e koskave. E njëjta gjë është edhe me ndërtesat. Çka do thotë që mbrojtja jon paraprake do të jenë gjithë qytetarët sot që ndodhen në shtëpi, do të shohin ku kanë kolonat e betonit në strukturën e vet, jo muret, po kolonën. Dhe në gjitha rastet, së pari poshtë objekteve që kanë hapësira poshtë, që do ta mbrojnë, gjithmonë them, do ta mbrojnë nga rënjet e mureve, jo nga ndërtesa. Por ndërtesa s'ka burr nënë të mbrojnë më. Ta kuptojmë këtë. Por garancia që a ka mundësi të bie dyshemeja? Jo. Jo, sepse struktura ndërtimore është e tillë që nuk ka rënë solete, ka suvatim, është kjo karton gjezi që bie, kur nuk është ndërtu mirë dhe ai, dhe muret, suvaja. Janë objekte që keti në shtëpi, bie garderoba, etj, bie televizori, domethënë këto janë objekte që bie në këtë lloj strategjie që ne diskutojmë. Në rastin se konstruksioni, tani vim te kati i parë, kati i dytë, nuk ka më kat parë dytë, por kati i parë ka rënë ndërtesa. Jo, thuhet që ishin shëmbur disa ndërtesa kishin shkuar nën tokë, kati i parë, kati i dytë. Atëherë kati i parë i dytë në ndërtesat që kanë rënë, po ti shikosh, në qoftë se bie kati i parë, një ndërtesë e ndërtuar mirë në katin e dytë dhe të tretë vazhdon të mbetet, por jo 9 kaçe, 10 kaçe, janë 5 kaçe, 4 kaçe, 3 kaçe, që struktura vazhdon të qëndrojë dhe pastaj mund dalësh. Ndërtesat që janë në zonën e plazhit që është zhytur objekti, është një fenomen fizik që ne si inxhinierë trajtojmë, që ka të bëjë me lëngëzimin. Lëngëzimi, rërat në prezencë ujë,
kur pësojnë goditje dinamike dhe ju mund të vini në plazh dhe tundeni dhe këmba ju futet në bazament, ky quhet proces lëngëzimi. Gjithë zonat bregdetare riskohen, natyrisht brenda zona bregdetare ka thjerza, i themi ne, që formacioni që është poshtë, i cili nuk është i njëjtë në gjithë zonën, e gëzon këtë veti dhe atje ndodh ky fenomen. Duhet kuptojmë edhe një gjë, që e njëjta ndërtesë për të njëjtin tërmet, por që i vjen nga drejtime të ndryshme ka reagim të ndryshëm. Çka do të thotë, kur i vjen në drejtimin tërthor, ajo dhe mund të bjerë, kur i vjen drejtimi gjasor nuk e gjen asgjë. Ishte shumë e çuditshme në fakt sepse kishin rënë për fat kishin e bajmë në çfarë tese ka qenë në Durrës ishte. Kati i parë kati i dytë ishin gati domethënë të shëmbur, të thitur në tokë, katet lart ishin në gjendje domethënë të paqëndrueshme, mirë po nuk ndërhynin dot njerëzit për të marrë ata që ishin të ngujuar poshtë. Se thoshin që ka rrezik që në çdo ndërhyrje që mund të bëjnë njerëzit apo çarrëllojë gjëja, mund të shembej gjithë ndërtesa. Jo, kjo është padituri pastaj, sepse atje po të ishte inxhinieri kishte nxjerrë se ai si konstruksion tregon që është konstruksion i qëndrueshëm. Problemi ai e ka themelin. Dhe themeli ka dhënë efektin që ajo është zhytur. Natyrisht kjo ndërtesë nuk bëhet më, kjo do të prishet, sepse nuk ka garanci për jetesë, por ajo tregon që kemi të bëjmë një ndërtim të mirë, që ka rritur stabilitetin. Dy ndërtimet e tjera, ku pati viktima në Durrës, që kanë rënë për tokë, ju më mjafton t'i shihni, ato janë thermuar. Fakti që janë thermuar do të thotë që betoni i tyre ka qenë jashtë standardit. Fakti që kolonat e tyre kishin, fakti që ato kolonat kishin vetëm 3-6 shufra maksimumi dhe përmas e kolonës ishte shumë e ulët, ka sjell pa kushte dhe në këtë rast unë gjithmonë e kam thënë, këto nuk ishin mbi tërmeti. Pra të kuptojmë kë ka shëm tërmeti. Tërmeti, ne do të themi që ka shëmur ato objekti i cili vërtet është ndërtuar me kushte teknike. Tani unë nuk mund të them që një objekt që është ndërtuar jashtë çdo lloji kushti teknik. Dhe që kushdo që e shef thotë ky do të bjerë, dhe tani të them gjithë sistemi i ndërtimit në Republikën e Shqipërisë është ky. Jo, s'është ai. S'është ai. Sa përqind ndërtimeve në Shqipëri janë të kësaj natyre, që janë informal? Nuk mund të them sa janë në përqindje, por mund të them që Shqipëria pas vitit 2000 është futur në një proces ndërtimi masiv, por çfarë ndodhi? Ky tërmet me 6.4 që ka rënë në zonë informale, pritshmëria jonë në mënyrën se si është ndërtuar ishte që në atë zonë kishte goditje serioze. Por kjo vërtetoi edhe një herë që ne zonat informale i kemi ndërtuar mirë. Janë të garantuara për sigurinë e tërmetit. Dhe pyetja e fundit, veprat publike, një nga urat në mos gaboj pati një krisje, ka rrezik për to? Shiko, hapi parë, dhe këtë do të kuptojmë, i të gjithë vlerësimit është siguria e jetës, kryesisht të qytetarët, se në këtë rast, edhe ne çfarë bëm, e bllokum ndërtesën ta mos u fut. Dhe ky rast këtu, ka vajtë një grup teknik i cili ka vlerësuar, nuk mund ta themi ne këtu. Ka një grup teknik dhe në momentin ku grupi teknik, kur kemi të bëjmë vepra publike që ka tranzicion, që ka lëvizje, se nuk mund ta bllokosh rrugën, gjykon që mund të vëmë një shirit në këtë zonë ku është trau i kolona, ishte ishte një dëm ansor, nuk ishte dëm konstruktiv për vërtetës. Gjithsesi alerti jepet në momentin e parë dhe pastaj elementi teknik bën vlerësimin dhe nëse ai, që është më kompetent, sepse e shef në terren vendin, shef skemën konstruktive, shef mënyrën e projektit, ai gjykon që jo, nuk ka rrezik, ai ka dhe merren. Dhe nëse ka rrezik, natyrisht këtu vjen përgjegjësia e shtetit, i cili qofse informacioni teknik është që këtu ka probleme jetësore dhe shteti nuk ka ndërhyrë, në këtë rast vjen përgjegjësia e shtetit. Faleminderit shumë, besoj që sot kemi qetësuar shpirtrat e shumë shqiptarëve që na dëgjojnë edhe kanë qenë në panik nëse mund apo jo të hyjnë në shtëpi. Kemi dhënë informacione të vlefshme, kemi ardhur në ndihmë të shumë qytetarëve. Faleminderit zoti Meçi që ishit me ne. Faleminderit ju. Kemi sërish së bashku, ashtu sikur se po diskutoni me zotin Arben Meçaj që është inxhinier ndërtimi, forma se si ne duhet të reagojmë ndaj tërmetit është esenciale dhe tetë e rëndësishme në fakt për të na ndihmuar të shpëtojmë ashtu siç duhet nga tërmeti. Dhe ajo se çfarë la pas ky tërmet në fakt është një dëm shumë i madh psikologjik që i ka ndodhur njerëzve. Ndoshta ajo fort të mësuar me idenë e tërmeteve dhe aq më pak këto tërmete që po vazhdojnë edhe duken sikur nuk kanë fund, kështu që ajo se çfarë ne duhet të bëjmë tani është të japim informacion në lidhje me tërmetet edhe të diskutojmë edhe mbi psikologjinë tonë edhe mbi shokun edhe panikun që në fakt na është krijuar të gjithë neve. Vazhdimisht shoh njerëz, përfshirë dhe mua, përfshirë dhe Kelvin dhe shumë familjar
të cilët janë gjithkohon në panik, mos u tund, mos lëvizi toka. Pra, është një lloj shoku që ne kemi pësuar, apo jo? Patjetër, ndodh shpesh që nga përjetimet të kësaj natyre njerëzit ndonjëherë të kenë dhe, po themi, momente që psikologjikisht duket sikur ndodh diçka, por në fakt ndodh asgjë. Sigurisht për të folur për këto dhe të tjera detaje, ne do të flasim tani, kemi në lidhje live psikologen Lorela Karuli në lidhje Skype. Përshëndetje Lorela. Lorela, mirëmëngjesi. Mirëmëngjesi, si jeni? Ku ndodhesh? Unë ndodhem në Durrës, vedi prapa meje besoj ju i shikoni, dhe më thënë praktikisht jam në stadiumin e Durrësit, në zonën që janë strehuar shumë nga familjet e pastreha, që ka shumë për llogaritet që tjenë rreth 2500 banor. Normalisht janë... Sa 2500? Po. Si? Sa janë numri banorëve? Po, si pas dënave dhe më thënë nga strukturat përkatësa, janë rreth 2500 banorë që janë zhvilluar në përqadra në familje të dhaja përkatësisht, mund të jenë 10-12 veta në një çadër, që janë vendosur këtu që prej 2 ditësh. Lorela, na trego pak më tepër rreth, po themi, frikrave më të zakonshme të gjitha atyre që ti vetë je duke u marrë aktualisht, edhe na mëso pak më tepër rreth asaj që jo vetëm ne si popull i thjesht, po edhe për fëmijët, çfarë duhet të bëjnë në këto situata që realisht krijojnë panik. Shiko si është puna Kelbi. Unë këtu për momentin jam në zonën që njerëzit janë sigurisht më të traumatizuar dhe më të tronditur. Asgjë nuk është siç duket nga ekrani, është fatkeqësisht shumë më keq, shumë më shkatërrues se çdo gjë. Normalisht tërmeti ka prekur në disa nivele, qoftë dëme materiale, po edhe psikologjike, domethënë të ndryshme. Dikujt i është prishur thjesht pak shtëpia, dikujt i është prishur shumë, dikush ngjarjet më fatale që i ndjekin fatkeqësisht ditë pas dite ka viktima në familje. Tu jemi në një nga zonat le të themi ku njerëzit e ndjejnë më shumë këtë, sepse mendoni që janë pas fet, dim për vjen, natën është ftohtë, tash nga afër çdo gjë është shumë më keq se sa duket. Shumë fëmijë, patjetër që ka shumë fëmijë, dhe ajo që ndodh është që ne si psikolog, qoftë institucionalisht, por edhe unë privatisht, sepse unë jam banore qytetare e Durrësit, kemi ardhur të ndihmojmë ato që janë vulnerabël, që janë sigurisht fëmijët e vegjël, por edhe njerëzit e smurës. Lorela, si duhet të sillemi ne në raste të tilla? Se duket sikur është krijuar panik. Është krijuar panik me të drejtë. Domethënë është e natyrshme që kemi frikë, gjithë kanë frikë, është shumë njerëzore, sepse normalisht për sa kohë tërmeti prek, le të themi një nga frikat ekzistenciale, sigurinë për jetë. Tu nuk ka trima dhe jo trima, domethënë frika saktë. Është normal që gjithë kanë frikë, sepse ti gjejmë variante që jo mos ti frikë se ik etj etj. Po puna është si e përballojmë, ne që kemi frikë. Normalisht më e kisha urojmë që e kisha më madhe të ketë kaluar që për tërmetin, po edhe psikologjikisht. Fëmijët përgjithësi tremben shumë në reagimi i prindërve është i panikosur. Prindërit vetë pa kanë vështirë ta menaxhojnë, por nëse ruajnë qetësinë, është shumë më mirë sepse tek fëmijët shumë vegjël që nuk kuptojnë si funksionon, mund të krijojnë trauma. Thjesht krijojnë trauma të ndryshme sa i përket tërmetit. Lorela, diçka që është realisht që vlen për të përmendur është fakti që në Tiranë, sigurisht edhe në Durrës, edhe në Lezhë, dhe në çdo vend të mundshëm që është ndjer goditja, nga të gjithë ata që ne po flasim, edhe bashkë me Ariolën sot do bëjmë çmos të informojmë përfshirë dhe veten tonë, po të gjithë njerëzit që na shohin në RTV Ora, që praktikisht nuk pas ka ndonjë rrezik më, sepse janë të tëra pas goditje normale, por njerëzit përfshirë ne kanë një frikë të tmerrshme për të shkuar në shtëpitë e tyre, sepse duket sikur tundet toka gjatë gjithë kohës. Çfarë mund t'i themi, domethënë nga ana e psikologu, mund të themi neve njerëzve sot, si është kjo autosuggestionimi që t'i bëjmë vetes, përsa kohë që ka goditje, po janë normale, do me thënë njerëzit duhet të futen në shtëpi dhe të rinë atje, po kanë frikë, çfarë duhet të bëjnë njerëzit, si duhet t'i mendojnë gjërat në këtë pikë? Tërmeti është traumë. Psikologjia një stresin post-traumatik, që mund të shfaqet si këto ditët e para, po mund të shfaqet edhe pas disa muajsh. Është ai flashback, është ai momenti që rikthehet trauma. Është shumë shpejt për ta kaluar, për ta përpunuar. Gjithve një pjesë shumë të madhe të njerëzve është vërtet ajo që u thati, duket sikur vazhdon fundet toka, po ka një gjë këtu që dhe media ndihmon, besoj, nëse fenomeni shpjegohet, sepse ankthi që vjen nga e panjohura shumë i madh. Domethënë që nëse fenomeni shpjegohet që këto pas goditjet janë normale, dihet që do të ndodhin, sigurisht që flitet dhe nuk janë më kaq të tmerrshme. Unë doja të shpjegoja një gjë, duke qenë që po i shikojmë pak dhe gjërat konkretisht, që mbase nuk është pjesë e pyetjes, por që unë doja ta thekja, një gjë që është vënë është solidarizimi i jashtëzakonshëm.
jo vetëm nga shqiptarët brenda Shqipërisë, por edhe nga ata jashtë Kosovës, domethënë organizimit, solidarizimit, ndihma të çfarë do lloj mënyre, qoftë edhe në burime njerëzore, në studentë, punonjës sociale, në psikolog, është aq i madh sa që ku vinë ndihma dhe nuk kanë të shkojnë, domethënë organizimet e solidarizimit dhe ndihmat që vinë e përsëris nga vetë njerëzit e thjeshtë, me thënë drejtën se i kalojnë pas një dyshime dhe organizimin që bëhet në nivel shtetëror, jo më larg se mbrëm për shembull, kanë ardhur të paktën që kam parë të disa kamion nga Kosova, jo vetëm nga shtetet mëdha, por edhe nga fshatëra që janë organizuar. Para shumë që janë mbledhur, që vinë këtu dhe nuk kanë më ku të çohen se janë mbledhur shumë. Kështu që psikologjikisht, ndarja e dhimbjes, le të themi, e sikletit, njerëzit kanë nevojë të flasin dhe patjetër që do vazhdojnë të flasin për të, është ndihmuese, sepse jo më kot thuhet që sikletet, shqetësimet, dhimbjet që ndahen, përgjysmohen as po paksohen. Sa suporti dhe dëshiria që jep sigurisht shtohet dhe ndihmon shumë. Lorela, frika më e zakonshme e të gjithë atyre që ti ke hasur vet, është se mos vdesin vet apo se mos bie prapë tërmeti dhe apo çdo bëj. Domethënë, në çfarë grade frike psikologjike po flasim? Frikat janë frika më e zakonshme, kush është? Për të kthyer në shtëpi, frikë për të rikthyer jetës normale, frikë për të si ndot rutinës. Dhe faktikisht është një këshill që psikologjikisht do të ndihmonte njerëzit le të përpiqen të bëjnë sa më shumë nga ato gjërat rutinës që kanë bërë zakonisht. Mbase jo më të fortë ku i bëjnë, sigurisht, por le të përpiqen, se patjetër që do flitet për tërmetin, po jo vetë për tërmetin. Kështu që frika për të kthyer jetës normale mund të shmanget pak në këtë formë, dhe patjetër që ekziston frika shumë e madhe se mos do të tërmet të jetë aq i madh. Por le të mos krijojmë panik. Lorela, neve kishim të ftuar inxhinierin e ndërtimit vetëm pak më parë Arben Meça, i cili dha informacione të vlefshme, kështu që në rast që ata kanë shtëpitë ndërtuara me të gjitha lejet e duhura edhe nga kontrolli nga shteti, janë banesa të cilat nuk janë të rrezikuara dhe qytetarët duhet të qetësohen në këtë kontekst. Ndërsa ata të tjerë të cilët e kanë ndërtuar sipas qivit të tyre atë godinën, bëjnë mirë të mos futen sepse janë vërtet të rrezikuar. Por le të mos përhapim panik ashtu sikurse edhe pak më parë po thoshim, sepse me sigurinë e duhur janë të ndërtuara godina të cilat mund të përballojnë një tërmet edhe më të madh, ashtu sikurse inxhinieri tha pak më parë, se sa 7 ball. Kështu që le të qetësojmë njerëzit, e mbi të gjitha le të qetësojmë ata fëmijë të cilët po kalojnë një traumë të vërtet, po le të mësojmë që në fakt situata është e qetë, edhe që do të rregullohet shumë shpejt, edhe që sigurisht të gjithë shqiptarët janë bashkë për t'i qetësuar, për t'i ardhur në ndihmë, edhe për t'i thënë që sigurisht ditë më të mira dash Zoti do vinë. Lorela, po, mirë, ti mbrëm ku fjete? Aso s'flen shtëpi. As ti s'flen në shtëpi. Faktikisht, ne jemi zhvendosur, domethënë fatmirësisht kush ka mundësi pra ndonjë shtëpi më të sigurt private, po të vinin burrës për shembull mbas dite ose orët e sa bie mungu është pothuajse bosh, sepse gjithë lëvizit. Duke shumë e madhe familjeve janë nëpër makina, dikush tjetër është larguar fare nëpër qytete të tjera, kush ka mundësi, kush ka takë, gjithësi janë larguar. Unë di rrezikova. Fatmirësisht janë hapur shumë banesa, qoftë në vende të ndryshme të Shqipërisë, qoftë edhe në Kosovë dhe në Prishtinë, që shumë zemra të mira e kanë hapur, jo vetëm derën e shtëpisë, por edhe zemrën e tyre, kështu që fare mirë këta qytetarë të cilët për momentin janë pa një strehi, mund të shkojnë të strehojnë aty ku janë të sigurt, të rinë në kushtet që duhet të rinë, me ngrohje, me ushqim dhe çdo gjë tjetër, edhe ta shfrytëzojnë këtë ndihmë që po japin vëllezërit edhe motrat e tyre. Besoj që Elif do ta mbyllim këtu. Lorela, faleminderit shumë që bëre pjesë e emisionit tonë sot dhe shpresojmë shumë që me të gjitha detajet që ti the edhe fjalët që the njerëzit të qetësohen, sepse të tëra këto për juve që ndoshta ende se kuptuat nga një psikologe, që jo vetëm që e duam shumë fort, po mbi gjitha vlerësojmë shumë mendimin e saj, më kohë ftuam sot. Do të mbetemi në kontakt Lorel edhe në ditët në vijim, ndoshta edhe në orët në vijim për të marrë vesh. Ariel, ndjes, doja të shtoja vetëm një gjë të fundit që gjykoj shumë të rëndësishme, sepse përveç frikës, domethënë sot për sot dhe tërmeti
përti tjetër njerëzit kanë një pyetje se si do të vazhdoj jeta e tyre, ku do të jetojnë etj. E mira është të mendojnë sot për sot, domethënë hap pas hapi, të jenë të sigurt njerëz sot, të kenë fëmijë të sigurt, pasi të shkojnë të jetojnë diku larg ashtu siç thatë ju, dhe pastaj të mendojnë për gjërat. Me premtimet që na kanë ardhur, dash Zoti, shtëpitë e tyre do të ndërtohen ashtu siç duhet edhe nuk do të kemi probleme të mëtejshme. Kështu që Lorel, të falenderojmë edhe mbetemi në kontakt gjithsesi, urojmë që të mos nis shiu sepse do të ishte e tepërt. Do të ishte e tepërt. Mirë. Do ndalemi tani tek Papa Francesku, i cili ju ka dërguar lutjet e tij të përzemërta të mbjetuarve nga tërmeti që goditi Shqipërinë dje në orët e para të mëngjesit. Në një telegram në fakt drejtuar presidentit Ilir Meta, sekretari i shtetit të Vatikanit, kardinal Pietro Parolin thot se Ati i Shenjtë po lutet për shpirtat e atyre që vdiqën në katastrofë. Papa Francesku po lutet gjithashtu për personelin e ekipeve të emergjencës në përpjekjet e tyre të ndihmës. Papa Francesku shprehet për popullin shqiptar më konkretisht. Unë jam afër viktimave, lutem për familjet, Zoti e bekoft këtë popull për të cilin unë e dua aq shumë. Të lutemi për ata që janë prekur nga kjo fatkeqësi, lutemi edhe për personelin e urgjencës që po ndihmojnë. Që sigurisht bashkohemi të gjithë ne me lutjet e Papa Franceskut, edhe nuk dim që të shtojmë më tepër. Do të lexojmë tani edhe listën e emrave të njerëzve të cilët fatkeqësisht nga ky tërmet kanë ndërruar jetë. Në Durrës janë diku tek 15 viktima, është Bajram Hadermataj, Amelia Lala, Sadik Qato, Isa Bazi 29 vjeç, Esiela Karanja 8 vjeç, Flatar Zenelaj, Eviola Broshka, Kristi Reçi, Sehadete Lala, Diena Karanja, Eduard Reçi, Shemsedina Bazi, Dolora Reçi, Klaus Reçi, Griselda Lala. Në Kruj kemi 23 viktima në total, Bukurie Leka, Erisa Cara, Ariela Lala, e cila ishte vetëm 4 vjeç. Fatmira Cuka, Selvie Lala, Sajmir Greku, Kristian Preçi, i cili kishte një histori shumë të dhimbshme, Sardi Cuka, Hajrie Vata, Klevis Çupi, Drita Cakoni, Pëllumb Greku, Çelike Grupjeku, Hajredin Çupi, Kastriot Cakoni, Fatmira Cara, Hasan Cara 16 vjeç, Roledi Vata vetëm 3 vjeç, Suada Hysa 18 vjeç, Ankthi Cara 65, Adelina Kabili 20 vjeç, Almir Cara 26 vjeç dhe Stella, e cila së shpejti do të bëhej po prap Cara 20 vjeç, është e fejuara e Almir Carës, të cilët ishin nga Korça. Në Lezhë, në Mamuras kemi edhe Ersid Hoxhallin, i cili ishte 32 vjeç, ndërkohë na raportohet që është shënuar edhe viktima e radhës, duke çuar kështu në total deri më tani, dash Zoti nuk shtohet më ky numër, në 40 numri i viktimave nga tërmeti i datës 26 nëntor që rezultoi fatal dhe tragjik. Janë momente të dhimbshme, po duhet bëhemi të gjithë së bashku për të ndihmuar ata të cilët sot janë në ditë shumë të vështira, edhe le të lutemi për shpirtrat e atyre që tani më nuk janë me ne. Okej, pak më parë folëm në lidhje me Papa Franceskun dhe për lutjet që ai ka dhënë shqiptarëve të gjithë, kështu që do të shohim bashkë në sinkron në lidhje me atë që ka folëm edhe për lutjet që ai ka dhënë shqiptarëve. Vorrei inviare un saluto e la mia vicinanza al caro popolo albanese che ha sofferto tanto in questi giorni. L'Albania è stato il primo paese d'Europa che ho voluto visitare. Io sono vicino alle vittime, prego per i morti, per i feriti, per le famiglie. Che il Signore benedica questo popolo che io voglio tanto bene.
Ja të kemi rikthyer përsëri në studion tonë, në programin Ditë e Re, ne do të jemi së bashku në këtë transmetim deri në orën 10:00, do të vazhdojmë me të ftuar të tjerë. Jemi me zënë Sazan Kuri, mirë se erdhët. Në fakt, situata është kaotike dhe më shumë se sa kaotike është edhe psikologjikisht më rënduar për njerëzit. I vetëm që na shohin në këtë moment, po për gjithë ata që kanë qenë edhe të prekur nga tërmeti i tmeshëm. Nuk di ju, si keni përjetuar edhe çfarë keni përjetuar njerëzve sot nga pikpamja juaj? Unë tërmetin duke ditur sa është situash logjistika e tërmeteve në Shqipëri, me të dytin, me të parin, kisha 40 vjet pa ndjerë tërmete, edhe u trema pak në distin shtator. Në kësaj rrallë nuk u trema shumë, po me njerë më shkoi mendja dhe dola për të shqetësuar fëmijët e shkallës. Sepse kam një ndjesi ose kam përpiluar dhe një libër psikologji mjedisore, do të thotë sindromat që ndodhin mbas tërmetit. Dhe u mora me fëmijët e shkallës, duke i qetësuar, po gjithmonë besoj që tërmetet në Shqipëri nuk janë të një niveli të tmerrshëm sismik siç vuajnë shumë shtetet të tjera, por ne jemi pa përgatitur edhe në kulturën ndaj tërmeteve, po jemi pa përgatitur ose të atashëm në mënyrën e organizimit mbas një tronditje që quhet drejtërimi e tokës, edhe drejtërohet më shumë qeveria e njeriu. Sot është dita e tretë, mos gaboj, dhe 2 ditë e para dhe kemi ruajtur marrëdhëniet me atë që quhet ai që quhet vendimarrësi, ai politik bërësi. Po në fakt erdhi koha që edhe mund të flasim hapur pse ndodhi, si mund ndodhte, edhe si mund të përballohesh më lehtë, edhe më shpejt, edhe më mirë, po edhe masa që mund të merreshin nga paralajmërimi që bëri Zoti ose natyra për ata që nuk besojnë në nisin shtator, po ndërkohë nuk ishte vetëm nisi shtatori, ishte edhe tërmeti ngushtë edhe në Korik, aty në Thuman, që kishte shumë shenja paralajmëruese. Çfarë mund të kishin bërë ndryshe? Por në qoftë se është momenti akoma, se edhe mund t'i themi, por do kemi kohë të bëjmë analiza të thella inxhinierike. Për shembull, ndryshe njerë mund bëhesh me që jemi në media, mund ta fillojmë nga media që shpeshherë inxhinierët, që është epoka mijëvjeçare e inxhinierëve, milenium i inxhinierëve quhet sot në botë, nga Johannesburgu në 1992 është thënë që është koha jo më e shkencave parazitare, po e shkencave reale, siç është inxhinieria, të cilët kanë folur, megjithëse të shkëputur, vetë unë jam një nga ata inxhinierë që kanë folur shumë, që nga 2003 person publik, mediatik, dhe për fat jam dhe inxhinier, dhe nuk jam inxhinier i zakonshëm, po jam diçka, siç është generali në ushtri, ndoshta edhe ne jemi general në inxhinieri. Dhe jemi dëgjuar pak, sidomos nga politik bërësit, shumë pak. Falënderim i madh që ndron për median që deri diku e ka përcjellë, e ka shpërndar, çfarë mund të ishte për ndryshe, pyetoj. Atëherë masat, aty që tash me një shtator, ku nëse një pallat kishte marrë krisur, ne i themi tërthore, që atëherë nuk është njësia administrative e quan pabanueshme, dhe Ministria e Rendit e quan i rregullon një qati, edhe thotë na 2 milion dhe bodhi ke. Ndërkohë që në Shqipëri nuk ka patur sistem, nuk ka sistemi kuptimin kur vjen njësia bashkiake për një qati, për një tjegull, gjoja i fort me këta të doptit, ose i fort me gjerat voglat. Pra, gjoja e kap me rimangën, në gabim ti, fap një rjetë dhe kapet. Nësa elefantet i ndërtimet që do t'ishin me një kujdes inxhinierik, me projekte originale ose reale për zonën, dhe jo projekte të kopjuara që dalin nga dyert e bashkisë, sepse zona të ndryshme kanë sjellje të ndryshme toka ndaj ndërtesës që vjen. Kështu që në raste të tilla që këto ishin të parathena në tërmetet e mëparshme, Kori, Gusht edhe shtatori që ishte i vuri dhe ka pak njësi shtatori, u dalluan që cilat banesa ishin të pajetueshme. Ndërkohë, ata sa mundën rregulluan me mendjen e tyre, me forcat e tyre, edhe duke menduar që nuk do të vinte tjetër kaq shpejt. Bravo, që do vinte tjetër kaq shpejt. Ndërkohë, Shqipëria është një zonë sismike, jo shumë e lartë, nuk është si San Francisco, Akili, ku përplasen 2 pllakat forta dhe krijojnë tërmete deri 9.5 ball, ku qahet edhe toka deri 2-3 metra. Ne nuk kemi tillë. Pllaka që përplaset Afrika me Azinë jemi larg kësaj. Ne kemi ndikimin
një kolizioni, themi në gjuhën gjeologjike të plakës që lë një energji të caktuar, dhe kjo energji e caktuar grumbullohet, akumulohet në zonat tektonike në Shqipëri të caktuara, që është Tepelena, që është Elbasan Lushje Dibër, që është Durrësi më vete, edhe Shkodra Peja më vete. Dhe këto tërmete, këto zonat tektonike, mbasi grumullojnë energjin që përplasin dy plakat dhe e shprejnë njëherë në 80-90 vjetë. Durrësi ka 930, Berati ose Tepelena 927. Por Aman ka qenë gjithmonë dy tërmete të mirë, të ndjeshëm në ciklet 2 javore apo 1 mujore, në gjitha rastet. Pra, tërmeti që shpërtheu një si shtator, e paraprind edhe një tërmet tjetër, po aq të fuqishëm. Por rregulli është që tërmetet që vinë tani, që tash i lidhemi ke mesazhi që qytetarët e Tiranës duhet ta dinë fort mirë që Tirana nuk është zonë sismike. Tirana 20 metro iq sedimentet që janë elastik që e përcjellin tërmetin, që është depozitimi i shkritët. Pjesa tjetër e Tiranës, imagjino ta bëj të thjesht shkëmbejnë ranor të Brarit apo të Saukut, këta i shkojnë Tiranës në të. Për shembull, qoftë shkembi këtu Sauk ndodhet në këtë pozicion sipërfaqe, Tiranës i shkon 20 metra në të, do të thotë që bazamenti në Tiranë, ndryshe nga Durrësi, se ky bazament në Tiranë 20 metra thellë, në Durrës është 2000 metra thellë. Pra, në Durrës kemi një formacion 2000 metra që punon si elasticitet, si sust. Prandaj dhe atje nuk rreshtin pa pushuar tërmetet. Në Tirana betëm ndjen johonën e asaj që ndodh në Durrës, ose kur ndodh në Elbasan. Po, pasi transmetohet tamam si një, e them shpeshherë të thjesht për qytetarët, si një gurë që jetë në liqen, edhe hap rrezet e para. Këtë vuan Tirana, rrezën e 2, 3 apo 4 që vjen nga Durrësi, nuk dihet sa në epicentër. Që do të thotë që tiranësit duhet të ruajnë qetësinë, të qetësi të tyre në fytyrë, ta shprehin ke fëmijët e tyre radh parë, sepse nuk është gjë tërmeti para asaj që pëson një brez i tërë fëmijësh 0-12 vjeç. Nuk është gjë. Dhe ky është libri që unë kam një kopje, por nuk e... Po le të mos flasim vetëm për Tiranën, nëse të prekurit janë po prapë në Durrës ku 2500 njerëz janë në çanta. Këtë do të themi që tiranësi duke shpallur qetësinë për vetë dhe për fëmijët, edhe këtë qetësi duhet të reflektojë ke ata që janë traumatizuar, që është Durrësi dhe apo Fushkuja, Thomana e tjerë. Në këtë kuptim e kam për tiranësit. Ose si janë pak, janë 1 milion në Tiranë. 1 milion që nuk tregoj që tërmeti u gjunjëzua para ndërtimeve në Tiranë, para inxhinierisë së ndërtimit që zbaton projektin, së konstruktorit që bën kolonat e mbajtjes, së inxhinieri sismolog i cili jep forcën apo kodin evropian se si një ndërtesë duhet, dhe mbi të gjitha është inxhinieri gjeolog i pari i cili jep aftësinë truallmbajtje të tokës. Këto 4 shkenca, shikoj jo, të lutem, unë nuk e kam për të ekspozuar në atë kuptim. Nuk e kam. Po doja që njerëzit ta dinë. Bravo, jepe, dakord. Po unë i bie librat për të thënë edhe këtë, shqiptarët lexojnë pak. Qartë. Shumë pak njerëz që shkruajnë. Ndërkohë që politikanët nuk lexojnë fare, sepse këto gjëra që janë shkruar, ky është libri sapo përfunduar me rastin e tërmetit parë, por nuk e kam në rastin e promovimit të librave të mi. Absolutisht. Dhe vendishin fare të gjithë, mua vjen shumë mirë që sollet librin sot, sepse unë jo vetëm unë, po përfshirë edhe shumë njerëz të tjerë që janë libra dashës në Shqipëri, e pasere tentojnë të lexojmë romane apo histori të cilat na bëjnë që të humbim pak mendjen nga realiteti, por është e mira që të lexojmë edhe libra informues, siç është edhe libri nga profesor Sazan Guri, Dritërimat e tokës dhe njeriut, ç'duhet të dim dhe ç'mund të dim për tërmetet. Është ky libri që ndoshta në këto kohë vështira të gjithë ne që jemi me fat në fakt dhe thjesht jemi dëmtuar psikologjikisht mund t'i lexojmë dhe mund t'informohemi më tepër rreth asaj çka mund të presim nga internet. Siç kemi thënë shumë shpesh sot, Tirana nuk është nga ato vende aq shumë të rrezikuar nga tërmetet. Eksakt. Kështu që, po... Jo, e ke shumë mirë. Nuk kemi që të rrojmë me frikën zonë sismike. Zonë sismike ne jemi, por ne thjesht duhet të mësohemi se si ta trajtojmë situatën në rastet e tërmetit, të mësojmë dhe psikologjinë tonë, që thjesht të marrim masat e duhura në momentin që bie tërmeti dhe jo të panikohemi, sepse kjo është një situatë e cila ndodhi, po vazhdon të ndodh fatkeqësisht. Mbrëmjen e djeshme ka patur 2 tërmete të tjera, po kjo nuk duhet jetë shkak për të krijuar panik tek njerëzit apo për të krijuar panik brenda vetes sonë. Me qetësi duhet përballojmë situata të tilla të cilat për një vend si ky joni, si Shqipëria, mund të jenë vazhdimisht të përsëritura në kohë. Jo, dua ta falenderoj për mënyrën që ma përthyeu mendimin, edhe mënyrën se ka rëndësi dhe mënyrën e thënies.
njerëz që të ditur shpeshherë profesorët dhe nuk dinë të japin mesazhet. Unë në fakt mund ta kem pak aftësi, por goca e porteu më mirë akoma. Dhe më bëhet qefi që që të bëj të lexuesi apo të shikuesi të bëj sa më i thjesht mendimi, ta kuptoj bile libra duhen shkruar, ta kuptoj gjyshja dhe e inë ndërçarës. Atëherë quhet libri. Ky është misioni joni i përditshëm dhe i Media Ora, sepse vijnë lloj-lloj personalitetesh në programin tonë, por ne kur flasim me gjuhën profesionale jo gjithë na kuptojnë. Prandaj ne duam të flasim sa më të thjeshtëzuar dhe më të specifikuara gjërat që edhe njerëzit i kuptojnë. Në fakt, po ka ky thashë themi dje në sakt për tokën në Durrës që ka ngritur 10 centimetra, është rritur niveli i tokës. Keni gjeni për këtë? Bërë shumë e di, dhe po juve keni edhe një, nuk është mangësi kjo, që edhe di ku kanë 2-3 emisione me kolegë të tjerë, pyetja i adresohet, për shembull në rastin e djeshëm që e pash emisionin, ju drejtua njerëzve të më thuash mua tash lidhur me ndërtimet, apo më thuash buzina, apo më thuash, pra këto pyetje i takojnë vetëm fushës gjeologjike. Dhe ajo toka që thon ata 10 cm, ajo është bile kolegu që është në fushën e madhe të gjeologjisë, por në një fushë më të detajuar, nuk ishte pyetje për të. Po media nuk e kupton dot, nuk e kupton dot. Prandaj edhe kjo është takimi që bëjmë për të ndarë që në shpjegime të tilla, ajo që është bazamenti është gjeologjia aty. Pastaj vjen sismologjia, që jep kodet e sismikës, apo të forcës së potencialit të pritshëm të tërmeteve, pastaj vjen konstruktori që e merr gjeologjin, që është forca mbathëse e truallit, merr dhe ndërton betonin, markën, çelikun, hekurin, mënyrat e kapriatave apo të arkitrave, është konstruktori i tij, që në Shqipëri nuk mungojnë këta. Jemi brezi i fundit, po unë dje në emision kam parë dhe 2-3 inxhiniera të rinj dhe një fizikan që kishin koncepte të shëndetshme dhe jam kënaqur shumë. Më falni, i kam lavdëruar nga emocioni, i lavdërova sepse nuk është siç mendojmë neve që brezi jon ne më të diturit dhe nuk ka dalit, po vetëm se nuk janë të evidentuar. Kështu që në këtë kuptim, edhe pyetja e dieshme që nuk u dha përgjigje, për faktin se nuk është fusha e personit që u pyet, mund ta jap këtë përgjigje. Patjetër. Aftësia e fushës që mbuloi, e gjeologjisë. Ne do të pyeta. Eksakt, se jo më kot George Bushi nuk thiri ta sismolog, më shpëtojnë jetën, apo ndërtuesa, apo tha, gjeologët ai më mësojnë thaj se çfarë mund të ndodhë thaj. Gjeologët më shpjegojnë thaj atë që ndodh thaj dhe gjeologët ai më kursejnë me mira jetë njerëzit. Sepse gjitha fenomenet e natyrës, rrëshitja, erozioni, tërmeti, vulkani, janë fenomenet toksike që vetëm gjeologjia mund ta interpretojë. Dim ke përgjigje juaj. Kjo tokë tani, ç'është me le, i vetëm mund ta nxjerr shpejt atë profilin ose më falë kam aty atë. Kjo tokë tani, ja urdhon, ose kam këtu, urdhon. Kjo tokë, ky është dursi. E kthejmë pak në kamerën që kjo është tektonika, e fuqishme, është tektonika. Po kjo tektonikë, kjo është kodrat kjo me bëqellë është vija brevetare e tona, dakor? Vija brevetare. Atëherë ja ku është dursi këtu. Kjo është tektonikë e fuqishme me amplitudit dhe mine që kodrat e curilave e bishkam, kodrat si quhet, e curilave e bishit pallës, që të duken 200 metro, ato janë një mal aq i madh në thellësi të detit, sa diferenca midis malit që ngrihet dhe kësaj fushës së dursit, kjo është fushë e dursit, shiaku, të thuman. Më falni se do ta kem nga nata në thuman. Kjo është fusha që ulet. Pra, kjo normale që ngrihet, kjo kodra. Po atëherë kemi ngritje në njërin anë dhe ulje fushë e dursit. Pra nuk mund të ngrihet fusha e dursit. Kjo është ajo që pson, që ulet, subsidohet, që lëngëzohet, zhytet. Gjithë fusha e dursit zhytet. Ndërkohë, edhe kjo pjesa tjetër këtu, që është shiaku, edhe kjo ngrihet. Pra, kjo pjesa që është në mes, dihet midis dy morsave, si në mors, midis dy darë, të dyja këto ngrihen, dhe kjo zhytet. Pikërisht, në këtë bllokun këtu, ule ngrihet, njëra ngrihet, njëra ule, njëra ngrihet, njëra ule, tu ka ndodhur 600 tërmetet këto ditë. 600 tërmetet, pikërisht në këtë zonë, ja Rodoni, ja, ky është bishti i pallës, Rodoni është më tutje, gjitha tërmetet ka ndodhur në këtë pozicioni këtu. 600 tërmetet, edhe 3-4 tërmetet e fuqishme, 6.4 riter, apo ai i kaluari 5.8 riter,
apo 5.3 Shqipardije, apo edhe dije 5.3. Të gjitha ka ndodhur në zonën nga Manza dhe Ndush, ku njëra ngrihet dhe njëra ulet dhe njëra ngrihet prap. Atëherë, ky kolizion i zonave tektonike tona, që mbasi kanë grumbulluar tërmet energjinë për 80 vjet, për shkak të një kolizioni tjetër që është pllaka afrikane që i ngjeshtet pllakës europiane ose euroaziatike, grumbullohet kjo energjia ke zona këto tektonika të fuqishme, dhe këto tektonika për 80 vjet, për 90 vjet, për 100 vjet, një sekuencë që nuk është fiks. 54 vjet për shkak, ose 80, jo, është një 80 dhe 90 dhe 100, edhe e shpërthen të energji dhe edhe e shpërthen tamam si ritmi i zemrës së njeriut. Që te njeriu, unë e kam provuar dhe edhe bil lidhje, ligje që ka trupi njeriu, rryma elektrike është njësoj si ligje detoks. Që para se ndodhi një infakt apo një para infakt, gjithmonë ke një 2 grepa që rritet, si që në zemra në mënyrë të një trajshme, pas e pam një rritje e vogël, pam një rritje me madhe, prapë rritja e infakt. Pas e kur vjen gjithmonë në shuarje, njësoj që tërmet. Po paralajmërimet, vjen maksimalja, që doli energjia në thonjza e keqe e tokës, po që është energji pozitive, në kuptimin që po mos ishe tërmeti, njeriu do ishe një budalli të erdhi. Me një tjetër të ftuar, Belind Këlliçi, kryetar i FRPD-s, i cili në fakt duam që të na paraqeset e një situatë pak a shumë të përgjithshme të asaj se çfarë ka ndodhur me të gjithë grupet vullnetare dhe çfarë është bërë konkretisht në terren për këto familje të cilat sot janë. Faleminderit për ftesën edhe dua ta nis me pozitivitet në fakt edhe në këtë situatë që është kaq e vështirë dhe është vështirë për gjetur fjalë pozitive. E rëndësishme është në gjithë si njëri në gjithë emisionet e fundit ku janë ftuar, tema kryesore ka qenë humbja shpresës dhe emigrimi, por me ato çka kemi parë për sa i përket solidaritetit në këto 2 ditë nga gjithë shqiptarët, nga të rinjt, nga qytetarë, nga vullnetarë, nga njerëz që kanë qenë janë në kushte shumë të vështira ekonomike, që e kanë pamundur të mbyllën muajin dhe që dhurojnë diçka nga vetja e tyre për t'i ardhur në ndihmë këtyre qytetarëve, realisht ky është një tregues shumë pozitiv që në situatat vështira, në situata dhe në momente të veçanta, shqiptarët bëhen gjithë bashkë. Më vjen mirë që ka patur me 10 të rinj që janë përgjigjur, jo vetëm thirrjes tonë, por thirrjes të gjithë qytetarëve për të ndihmuar, për të dhënë diçka nga vetja në këto 2 ditë. Dhe kemi patur të rinj gjimnazist, të rinj student, të rinj që ne kemi qenë përqendruar gjatë gjithë kohës, unë personalisht, me strukturën e të rinjve tanë, të veriut kryesisht dhe të zonës së Krujës, Mamurasit dhe të rinj Shkodran, kemi qenë në zonën e Thumanës. Kemi shkuar të rinj që janë pjesë e strukturës së Kurbinit dhe të Mamurasit në mënyrë të veçantë, kishin dhe të afërm tyre në 2 pallatet e Thumanës, kanë shkuar që në orën 4:15 aty. Nuk dua të përshkruaj se ç'kan parë, edhe nuk ka fjalë të tregoj dhimbjen, situatën, kaosin, tragjedin që kanë parë me sy. Më pas pjesa e jugut, le themi, e të rinjve kanë qenë stacionuar dhe vijojnë të jenë me në krye forumin e Durrësit në zonën e Durrësit, që dhe aty është një histori, një tragjedi në vete. Për Thumanën ka një specifik sepse realisht ishte një katastrofë paralajmëruar, sepse ato 2 pallate që janë shëmbur kanë qenë kushte të pabanueshme, por kjo analizë duhet bëhet në ditët në vijim, për të vetëm në arsye për të shmangur tragjedi të ngjashme në të ardhmen, sepse me gjithë kushtet e vështira ekonomike të këtyre qytetarëve që kishin vendosur të riktheheshin në atë pallat, që xha ishte në kushte të vështira, i goditur dhe nga tërmeti i shtatorit, ishte pothuajse pamundur të jetonin në ato kushte. E rëndësishme është që në të ardhmen të bëjmë të pamundurën për të shmangur tragjedi të ngjashme. Aktualisht që ne flasim, në Thuman ka nisur shiu, janë me 10 banorë që nuk kanë pranuar të vendosen në kamping, në çadrat e ngritura, por që, sepse kanë gjithë jetën e tyre që i është shëmbur, kontributin e tyre, punën e tyre të një jete, që disa nuk janë për të paragjykuar, kanë shqetësim që duan të rinë pranë banesave, për të ruajtur gjërat që mund të kenë me vlerë, për të parë me shpresë se çfarë mund të nxjerrin nga ato gërmadha, por që është shumë e vështirë dhe pothuajse e pamundur për t'i ndihmuar me veshmbathje, me ushqime, me batanie, për t'i mbajtur ngrohtë, sepse ka dhe një parashikim le të themi të keq për sot, do të ketë
resheshiu, do të ketë shtrëngata dhe e nevojshme është që të gjithë të mblidhen në qendrat e kampingut që më pas të bëhet shpërndarje dhe alokime aty ku do të shkojnë. Në Lezhë, Belin na kanë thënë që ka nevoja të vazhdueshme për ndihmë edhe që nuk ka shkuar ndihmë. Është bërë diçka? T'ju them një gjë që unë doja të bëja edhe një apel le të themi për qytetarët. Ka shumë raste të izoluara, familje të izoluara që kanë patur probleme, i ka rënë çatia e shtëpisë, janë në qiell të hapur sot që flasim, por që nuk janë të ndodhur në pjesën ku është epiqendra e tragjedisë. Kështu që fakti që janë raportuar, ka shumë që akoma s'janë raportuar në media. Nuk janë raportuar, por na kanë ndihmuar shumë rrjetet sociale, sepse vinë mesazhe pafund dhe e rëndësishme është që të fokusohemi dhe këta njerëz, sepse dhe këta kanë nevojë. Ne dje kemi qenë bashkë me të rinjtë e Krujës për shembull, kemi qenë në Krujë, ku rreth 78 persona në mos gaboj, 20 familje janë në qiell të hapur. Dhe edhe pse fatmirësisht dhe do me të falenderojmë Zotin nuk kanë pasur humbje në jetë, kanë humbur shtëpiat. Kështu që kemi gjetur një mundësi për t'i akomoduar një hotel, dikush përmes bujaristi ka dhënë 21 dhoma të hotelit, ka vënë dispozicion hotelin, i çuam dje batanie, ushqime, që të kenë mundësinë të kalojnë këto ditë derisa të bëhet një inventarizim i të gjithë njerëzve që janë prekur nga kjo tragjedi. Ka zona të thella, ka fshatra të ndryshëm, ka raste sporadike ku njerëz nevojë çifte në moshë tretë, që fëmijët i kanë emigracion, kanë probleme me shtëpiat dhe që nuk ka shkuar dikush për t'i ndihmuar. Kështu që ky apel shtrihet edhe në këtë ditë, në fakt, në ditën e pavarësisë, që gjithkush duhet vazhdoj të bëj këtë çka ka bërë në këto 2 ditë. Keni parë kosovarët kanë qenë të parët, shqiptarët e Kosovës, të Maqedonisë Veriut, Malit Zi, të Luginës Preshevës, shqiptarët e diasporës që po japin një kontribut jashtëzakonshëm duhet vazhdojnë ta bëjnë këtë në mënyrë të veçantë edhe për ata që janë ende pa ndihmë dhe që nuk janë raportuar në media, sepse po ju them një diferencë, në ditën e parë në Thuman për të mos sa përshkruar ka qenë një gjendje jashtëzakonshme ku dhe një sanduiç bënte punë. Ndryshonte situatën. Dje që kemi qenë gjatë gjithë ditës, situata ka qenë më ndryshe, kanë qenë pafund dhe me tonelata ndihmat që kanë ardhur nga shqiptarët e ndryshëm brenda dhe jashtë vendit, dhe që janë stabilizuar dhe kemi patur dhe raste kur i kemi marrë dhe i kemi çuar, i kemi orientuar ndihmat drejt Durrësit. E rëndësishme është që ata që duan ndihmojnë të fokusohen në zona ku realisht ka më shumë nevojë, dhe në këto rastet e veçanta që raportohen në media dhe rrjetet sociale. Belin, në fakt, dje po shikoja në rrjetet sociale, se duke qartë se rrjetet sociale sot janë televizion më vete, thuhet dhe ka njerëz në fakt e citojnë këtë gjë dhe thonë që ndihmat që po jepen së fundmi edhe po vidhen. Keni informacion për këtë? Kemi parë raste edhe vetë të abuzimit. Dgjoj, këto janë raste që lejmë vend edhe për abuzim. Me thënë vërtetën, sepse edhe zonat që janë prekur janë zonat varfra, qytetarët janë kushte të mjerueshme, edhe menaxhimi lë për dëshiruar në raste të veçanta. E rëndësishme është që çdo qytetar duhet solidarizohet, duhet kuptojë rëndësinë e këtij momenti dhe jo që nuk duhet marrë nga këta qytetarë, por duhet jap me çfarë të ketë mundësi. Kështu që do doja që mos jetë asgjë e vërtet nga këto aludime, ka raste, me 10 raste që janë raportuar, që ka keq menaxhim, le të themi, të donacioneve, por duhet ndihmojmë. Është momenti për të qenë gjithë bashkë, për të ndihmuar, për të dhënë maksimumin ton, për të qenë pranë këtyre qytetarëve. Ne sot, për shembull, presim një delegacion, një grup me 40 rinj që vinë nga Prishtina dhe Podujeva, nga Forumi Rinor i LDK-s, që kanë 48 orë që mbledhin ndihma në Prishtinë dhe në Podujevë, dhe do të vinë dhe do të shkojmë në Durrës për t'i shpërndar. Le të themi kishim menduar diçka tjetër në ditën e pavarësisë, kush e kishte menduar që do të ndodhte kjo, dhe sot kemi vendosur të jemi aty pranë qytetarëve për t'i ndihmuar. Gjithse cili prej nesh duhet i thrasë ndërgjegjes në këtë moment dhe duhet të fokusoj gjithë energjitë për të ndihmuar, për të kontribuar dhe për të qenë pranë këtyre banorëve. Qoftë edhe me fjalë, qoftë edhe me ndihmë psikologjike, sepse ka me 10 fëmijë që janë nëpër kampe, që kanë nevojë përveç pjesës njerëzore edhe qytetarëve për t'i ndëjtur pranë, në radhë parë ka nevojë për psikolog. Kjo është një thirrje për instancat shtetërore, duhet të dërgojnë në mënyrë të menjëhershme psikolog, njerëz trajnuar për të ndihmuar në rehabilitimin sa më shpejt, jo vetëm të fëmijëve, po edhe të qytetarëve vetë që janë të shokuar dhe të goditur, jemi ne të goditur nga ky tërmet dhe imagjino me ata që kanë humbur familjar, me ata që kanë humbur shtëpiat, kanë humbur investimin e një jete në këtë tragjedi. Kështu që është shumë e rëndësishme të jemi pranë banorëve, është shumë e rëndësishme të bëhet një evidentim i saktë të gjithë banorëve që janë prekur, të mos ketë abuzime, sepse mund të ketë raste që mund ndihmohet dikush që mbase nuk ka nevojë, aq sa dikush që ka humbur shtëpinë, kanë humbur shtëpiat, kanë humbur gjithçka kanë.
realisht nuk ka fjalë për të përshkruar ajo çka ka ndodhur në të gdhirë të datës 26 dhe çka kemi parë me sy. E rëndësishme është që të rekuperojmë nga kjo situatë dhe dash Zoti në ato trupa që ende janë në rënoja të kemi gjallë. Të kemi njerëz që do dalin gjallë. Kjo është më e rëndësishme. Sot ku do të jeni? Do të jemi sërish në Tuman dhe në zonën e Durrësit edhe në Ishëm. Unë personalisht edhe si forcë politike kemi ngritur një shtab le të themi emergjencë për të qenë pranë të gjithë qytetarëve. Unë personalisht do të jem në zonën e Shijakut dhe për të bërë një evidentim. Dëgjova dje se ishte pak problematike. Është shumë e goditur. Kemi raportime nga zona e Shijakut, me të vërtetë nuk ka viktima, falë Zotit, por kemi parë foto dhe dokumentim të banesave të cilat janë në mënyrë të menjëhershme, njerëzit duhet evakuohen dhe duhet nxirren jashtë. Dhe duhet sigurohemi që shteti, të gjithë strukturat shtetërore duhet bëjnë gjithçka që ky urdhër le të themi duhet zbatohet nga qytetarët. Jo vetëm shteti, por dhe ne si qytetarë duhet kontribuojmë në sensibilizimin që mos përsëritet kjo tragjedi, sepse në zonën e Thumanës, po e them edhe një herë, ka qenë e paralajmëruar kjo tragjedi. Mund të ishte shmangur. Por kjo analizë duhet bëhet adekuate e detajuar në ditët në vijim për të nxjerrë një mësim dhe për të parandaluar incidentin më të vogël në të ardhmen. Sepse në këto banesa që janë në kushte normale janë në vështirësi dhe mund të cilësohen pa banueshme, sepse cilësia e ndërtimit, pjesa inxhinierike etj. Lë për dëshiruar, imagjino me një tërmet se çfarë ndodhi. Kështu që e rëndësishme është të sensibilizohemi të gjithë, të japim kontribut që të gjithë dhe të jemi pranë njerëzve që sot kanë më shumë se kur nevojë për ne. Janë me mira qytetarët që kanë nevojë. Ju e keni parë në Durrës, numri po shkon rreth 2000 personave që janë kamping. Në Thuman po shkon drejt 1000-shit numri i personave që janë aty. Zona e Mamurasit është e prekur. Jo më larg se dje kemi marrë raportime që dhe në zonën e Mamurasit dhe në qytetin e Laçit ka banesa që janë shëmbur. Duhet bëhet një skanim i plotë i gjithëve për t'u ndihmuar më pas. Dhe do të kisha edhe një apel për gjithë që ata që do të menaxhojnë pjesën e donacioneve dhe të fondeve, kemi parë që thirrja dhe për të ndihmuar ka qenë e menjëhershme, duke nisur me vëllezërit tanë Kosovës, që përveç forcave speciale kanë dërguar dhe ndihma monetare, kanë dërguar ushqime me tonelata, me kamion pafund që vinë me targa Kosove për të ndihmuar. Ishte një karvan i gjatë në autostradë, unë dje po kthehesha në fakt sepse unë kam qenë për këto 2 ditë në Durrës, po kthehesha në Tiranë dhe ishte një karvan i gjatë me të gjithë ndihmat që vinin nga Istogu. Thoshte bashkëqëruar edhe me një fjalë vëllezërit nga Istogu. Bujanoci, nga Medvegja, nga Ljubina, Preshevës, kanë ardhur nga gjithë trojet shqiptare dhe e rëndësishme është që të menaxhohen mirë. E rëndësishme është që të bëhet një menaxhim sa më efikas i këtyre ndihmave, që të kenë mundësi të marrin ata që realisht kanë nevojë. Është shumë e rëndësishme. Kjo është më e rëndësishme. Ti vim vërtet atyre që kanë nevojë, ti vim në ndihmë përmes gjithë këtyre ndihmave të shkojnë dhe të alokohen apo të shpërndahen në vendet e duhura. Mirë, vim në fund në fakt edhe me këtë intervistë të shkurtër për shkak të kohës dhe ne duhet jemi vazhdimisht në dinamizëm me atë se çfarë po ndodh, kështu që të falenderojmë shumë që ishe me ne sot. Faleminderit ju dhe shpresojmë që të vazhdoni me këto misione humanitare dhe vullnetare që ju keni ndërmarrë. Jo vetëm ju, sepse unë me sinqeritet a them nuk do doja ta politizoja këtë situatë, po të gjithë ata që kanë hapur zemrat e tyre dhe kanë shkuar në ndihmë të këtyre njerëzve. Nëse mund ta mbyll dhe me një fjali, është pas shumë kohësh është hera e parë që flasim në fakt për rikthimin e shpresës. Realisht Shqipëria ka shpresë me shqiptarë të mirë që din të kontribuojnë, din të ndihmojnë, din të gjenden pranë njëri tjetrit në kushte të vështira. Zoti mos na sprovoft më kurrë me këtë që ndodhi, por nëse duam që të vërtet këtë vend ta bëjmë, duhet shërbej ky si një mësim shumë i madh për të qenë gjithë bashkë, për të menduar për të ardhmen e vendit dhe për të shmangur çdo lloj lufte të kotë me njëri tjetrin, lufte të padobishme që nuk sjell asgjë dobi qytetarëve. Komunikimi në 2020 është absolutisht esenciale dhe shumë i rëndësishëm se në fundit një vend kaq i vogël jemi duhet ta gjejmë. Faleminderit dhe ju nga ana tjetër për gjithë raportimin që keni bërë, që keni qenë pranë qytetarëve në raportimin live non-stop për këtë tragjedi që në të vërtet është heartbreaking për çdo trim. Jemi në lidhje drejt për drejt me gazetarin tonë në terren. Leonida, na dëgjon? Mirëmëngjesi. Mirëmëngjes. Ku ndodhemi? Ku ndodhemi? Mirëmëngjesi.
Ndodhemi në lagje numër 18 të qytetit bregdetar të Durrësit, atje ku ndodhet një prej vatrave më të nxehta për sa i përket tronditjes së fuqishme të tërmetit datës 26 nëntor. Pra, unë ndodhem pikërisht në lagje numër 18, atje ku tashmë është ndërprer operacioni i kërkim shpëtimit pasi u nxorën të 7 trupat e pajet në objekti i cili u shëm për gjatë tronditjeve të tërmetit të fuqishëm të mëngjesit të së martës. Siç e shikoni dhe pas shpinës time, pallatet të cilët janë shumë kaqe të ndërtuar pas viteve 90 kanë dalë jashtë përdorimit dhe siç mund ta shihni edhe nga pamjet që përcjellim aktualisht, autoritetet shtetërore kanë vendosur edhe shiritin e konfiskimit, le të themi në thonjza, pasi i kanë klasifikuar këto pallate si të pabanueshme për faktin se kanë dëmtime në strukturë dhe në muret të mbajtëse. Pra është një situatë vërtet dramatike në qytetin e Durrësit. Nuk e dim se si do të riorganizohet puna tashmë e strehimit të personave të cilët kanë mbetur pas tre tashmë. Edhe kanë përshtypjen sikurse është ky pallat që ndodhet në lagje numër 18, unë mendoj se janë të paktën deri këto momente nga informacionet që kam nga shtabi emergjencave dhe nga grupet e punës në teren, janë blokuar të paktën 80 të pallate të tillë në zona të ndryshme të qytetit bregdetar të Durrësit, të cilët janë klasifikuar si të pabanueshëm. Kjo është vetëm shifra fillestare, le të themi, pasi tashmë grupet e punës po përpiqen në teren të verifikojnë dhe të evidentojnë çdo objekt i cili është i pabanueshëm në mënyrë që t'ju vendoset shiriti dhe mos lejohen familjarët hynë në ambientet e tyre të brendshme, pasi mund të rrezikojnë jetën sepse janë tashmë edhe të pabanueshëm. Leonida, ka një informacion të detajuar në lidhje me ata që kanë ndërtuar këto pallate, se bën vaki mund të jetë i njëjti për shembull. Ka informacion më shumë se kaq? Kush i ka ndërtuar këto pallate që janë kaq lehtësisht të pabanueshme? Në fakt, jo. Në fakt, këto janë pallate të ndërtuara pas viteve 90, jashtë çdo kriteri, le të themi, pa inxhinier të mirëfillt apo pa edhe pa arkitekt të klasifikuar, le të themi. Dhe unë e flas me kompetencë të plotë për vetë faktin sepse të gjithë pallatet e ndërtuar para viteve 90 nuk kanë pësuar sikur një plas arritje të vogël. Ndërkohë këto pallate të cilët janë ndërtuar pas viteve 90, shikoni se si janë katandisur. Frikshme pamja në fakt. A ka patur reagimin e duhur nga ana autoriteteve, ndihma ka ardhur ashtu siç duhet në kohë për këta qytetar ku ndodhen tani banorët e këtij pallati? Në fakt janë rreth 3000 qytetarë të Durrësit të cilët tashmë janë strehuar në ambiente të ndryshme të institucioneve shtetërore apo dhe objekteve private siç janë hotelet në zona të ndryshme të qytetit të Durrësit, apo edhe një pjesë e mirë e tyre janë larguar ndoshta tek të afërmit apo edhe në qytete të tjera të vendit. Sipas informacioneve që un kam tashmë, një pjesë e mirë e qytetarëve të Durrësit janë larguar drejt lindjes dhe drejt jugut të vendit, ndërsa një pjesë e mirë e tyre janë larguar drejt Kosovës. Drejt Kosovës. Ajo që më bën të çudi është fakti se qyteti drejt Kosovës, po. Ajo që më bëte përshtypje është fakti se gjatë këtyre 2 ditëve, 2 netëve, le të themi, qyteti Durrësit ka qenë tërë të plotë, nuk kanë parë as i dritë në për pallatet e qytetit bregdetar të Durrësit. Qyteti Durrësit është braktisur totalisht. Qytetarët kanë frikë që të futen në objektet e tyre, në banesat e tyre tashmë. Janë të mbërthyer totalisht nga paniku, frika, ankthi, i ka kapluar totalisht qytetarë durrësaj. Megjithatë, neve që prej mëngjesit të sotëm kemi bërë thirrje të mos krijohet panike dhe të mos ngarkohen njerëzit emocionalisht me frikën ndaj një tërmeti tjetër. Ata të cilët i kanë shtëpitë e tyre të pabanueshme, sikurse dhe Leonida po thotë drejt për drejt nga Durrësi, të mos futen në shtëpitë e tyre, sepse mund të rrezikojnë, ndërsa të tjerë të cilët pallatet janë ndërtuar ashtu siç duhet. Kemi qenë fillim të këtij programi që bëjmë thirrje, le të vendosen në banesat e tyre në momentin që sigurohen që banesa është e qëndrueshme dhe godina e tyre është e qëndrueshme. Po, nuk duam të krijojmë panik tek njerëzit. Për të qëndruar fjalës tuaj, absolutisht. Për të qëndruar fjalës tuaj, do të thoja një informacion shumë të rëndësishëm që duhet ta marrin mesazh të gjithë qytetarët shqiptar. Përsa i përket milës 4 kaçe e cila u shëm në zonën e ish. Po, është informacion shumë
Shumë interesant. Vila 4 kaçe cila ndodhet në zonën e Ishkënec, atje ku po kërkohen dhe mendohet që tjenë 9 të vdekur, ishte paralajmëruar nga autoritetet shtetërore që në datën 21 shtator me tërmetin e parë ishte klasifikuar objekti pabanueshëm. Por qytetarët morën guximin të jetonin sërish në ato ambientet të brendshme të kësaj vile dhe ja ku përfunduam me 9 viktima. Kaq kisha. Kështu që le të tregojmë më të kujdesshëm se në fund të fundit një jetë kemi edhe duhet të jemi më të vëmendshëm ndaj këshillave të atyre që janë profesionistë. Leonida, të falenderojmë që na raportove nga Durrësi, do të jemi në lidhje të vazhdueshme edhe në orët në vijim, po sigurisht edhe ditën e nesërme. Faleminderit shumë. Do të shkëputemi kështu me Durrësin. Në fakt kemi ardhur në fund të programit për ditën e sotme, një program që sigurisht nuk ishte ai i zakonshmi që ne jemi mësuar të realizojmë, edhe për ne ishte i vështirë për ta sjellë deri në fund këtë maraton 3 orëshe transmetimi, për shkak të emocioneve të cilat janë dhe na shoqërojnë. Unë kam shkuar dhe kam parë nga afër situatën dhe ma besoni ka qenë dramatike. Më shpresoj shumë kemi bërë një punë të mirë sot edhe unë dhe Ariola dhe gjithë stafi Ditë e Re për të sjellë më afër me atë çka ndoshta jo të gjithë mund ta prekim nga afër. Televizioni prandaj shërben, zëri jon është po themi një armë që ka media këtë të jep në mënyrë që të jemi të afërt me gjithë ata njerëz që na shohin nga ekrani, po edhe që njësoj si ne ndjejnë dhimbjen e të gjithë atyre që për fat të mirë jetojnë akoma dhe atyre që për fat të keq nuk ndodhen më me ne. Faleminderit shumë që ndoqët sot, do të rishihemi sërish nesër në mëngjes, deri atëherë, ciao. Sa më shumë shpresë për gjithë shqiptarët.